Ja, përshëndetje të nderuara zonja dhe zotrinj, mirë se vini në Akademinë e Shkencave të Leadershipit në Zvicër. Sot kemi nderin që së bashku me kolegët e mi, profesor doktor Nusret Plana dhe general Kemal Shaqirin, të flasim rreth një teme jashtëzakonisht interesante, jashtëzakonisht të rëndësishme për neve natyrisht, kombi shqiptar dje, sot dhe nesër. Unë për dy kolegët e mi, profesor Planën, profesor Shaqirin, do mund të flisnja besoj me ditë të tëra për veprimtarinë e tyre, por vetëm në pika shkurta do filloj me profesor Planën. Profesor Dr. Nusret Plana është një advokat i shquar, ish i burgosur politik prej regjimit diktatorial të Serbisë, ish ushtar i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, ishtë zëri i par i radios Kosova e Dirë, që do të mbetet në historinë tonë dem baba dem, ishtë veprimtar në për fazat të ndryshme natyrisht, por edhe një shkencëtar i shquar, i cili ka bërë një faktografi të shquar për të gjitha ato për atë terror që shteti serb, shteti fashist serb ka bërë mbi popullatën civile shqiptare dhe kërkush më shumë se sa ky deri më sot nuk e ka dokumentuar atë terror, atë genocid që shteti fashist serb ka ushtruar mbi fëmijët e kombit shqiptar, mbi gratë, mbi pleqt e pambrojtur. General profesor Kemal Shaqiri është një ushtarak, një oficer profesional dhe ish komandant në zonën e Drenicës gjatë qytetes, me pas edhe në zonën e Pashtrikut, ish këshilltar i betejës të madhe Koshares, ish bashkëpunëtor ose dhe themelus, themi, bashkëthemelus i Temekes, i gjithë atyre proceseve, dhe një shkencëtar i denjë i kriminalistikës, që sot kemi së bashku me profesor Planën, me profesor Shaqirin, kemi nderin që nga ona shkencëore të bim disa të dhena, ku profesor Plana do të nasjell gjithat faktografi, do e bën natyrisht një pyrje, me pas do shkon me faktet të fakt tuara nga historia, me pas profesor Shaqiri, general Shaqiri do na flet profesionalisht rreth krimit dhe genocidit, do më honon në shkoncore, e me pas unë do vi nga unë neuroshkencës e leadershipit inteligencës emocionale, se qëfar mundemi ne të bëjmë që të avancojmë me tutje. Dua vetëm një 2 minuta ose 3 rreth akademisë shkencave të leadershipit, vetëm disa fjallë, dhe doja jap fjallën me pas profesor Planës. Akademia shkencave të leadershipit në Zvicër është themeluar që 7 vite dhe është themeluar si një nevoj vitale e mungesës së shkencës në leadership në tërë botën dhe kështu që kjo është qëllimi ynë që të mundohemi njerëzimit që ndihmojmë që të bëjnë lidere dhe lider ma të denje, ma kompetent, sepse rreziku më i madh që kanë ose botës edhe sot derisa po flasim është nga liderët jo kompetent. Ne jemi në World Trade Center Zyriut dhe aty operojmë. Operojmë po thuaj se çdo që sen online që shemi duke bërë edhe këtu dhe kemi ofrojmë kurset të ndryshme deri në PhD, do të thotë mësim të avancuar, jemi të specializuar, bëjmë research, do të zbulime shkencore dhe bëjmë advising, coaching and consulting, ku jemi tani për mbi një 60 vjet nga tërë bota, po fatmirësisht edhe në kohët fundit kemi edhe nga bota shqiptare, që qeni duke parë me dy kolegët e mi këtu, që nav kam bashku, por edhe disa tjerë natyrisht që jëmë shumë me njëhës, që edhe në gjuhën shqipe të alam kontributin tonë. Nuk dua shumë të marrë kohë për këtë pjesë, po i kemë 5 fusha që mbulojmë, leadershipin në administrimin e biznesit, mësimin e lartë në politikë, në shëndetësi dhe në juridik. Dhe e kemi themeluar këtë qendrën e eksilencës, që është një në Dubai, një në Zyri, sepse kooperojmë me
institutet ndryshme në përvende ndryshme të botës, dhe qëllimi ynë është që ne, si thashtë, bëjmë lider të denjë, sepse botë të situar të atyrë, kështu që ne nuk kemi kufi, jemi neutral, si institut shkencor, nuk na intereson, dhe më thonë pa ngjyra vija, pa vija ku të atyën të racave të ndryshme ose të kombëve të komësive, jemi neutral, e duam shkencën, si kurse dhe dy kolegët tu, që jemi sot, kështu që po mundohemi që të shërbejmë njerëzimit që është e mundur, për gjitha ato ata që janë të interesuar që të avancojnë dhije në tyren, leadership, inteligencë emocionale, projekte ndryshme kështu më radhë, do është kontakt ty, dhe jam falenderuës që dy vite kemi filluar edhe në gjuhën Shqipe, si që thash edhe me ekspert me eminent nga bota, si që ishin dy profesor të ndëruar këtu, me pas edhe nga politika, si që ishte edhe basisht e fqet ati që biseduam me parë, me pas Amni Dervishin nga Suedia, Bahri Troja, Gjaviti, Shqipet nga Austria, gjithashtu për edhe nga Zvicra, Zonja Durmishi dhe Zëtri Durmishi, profesor Hetem Ramadani nga Shqipëria, Dubaja është në gjithë vend botës, me pastori Selimi e kështu më radhë, vetëm disa nga ata, dhe më nga Shqiptaret, profesor Kukën nga Kosova, e kështu më radhë. Pra, ne po i kontribuim shkencës dhe këtë dje po mundohemi që ta shpërndajmë tërë botën. Unë dua tani t'ja jap fjallën kolegu tim të nderuar, profesor Dr. Nusret Lana. Profesor Nusret, lutem, vazhdash. Faleminderit, profesor Fadil. Unë edhe në emrin tim, edhe në emër të kolegëve të mi të Universitetit Hasan Prishtinë të Prishtinës, përkatësisht Fakultetit të Edukimit, të falenderoj shumë për gatishmërinë tënde, për të dhënë një kontribut të çmuar me këtë ligjërat tonë të përbashkët me tre emra, me tre shqiptarë, me tre dhëtarë, që jam i bindur në të gjitha kushtet dhe rrethonat i bëjmë nderë kombitorë, sepse kesh një profesor, doktor të kalibrit të Fadil Shqitakut, që i ka kalu kufit komtar të dijes, edhe të shkencës, është edhe mburi dhe krenari. Por të kesh edhe një gjenerat të ushtrisë lindëtar të tipit të profesor doktor Kemal Qajsirit, me të vërtet është nderë, është mburi dhe respekt gjithësësi, kështu që nga dëshmëria e juaj, profesor Fadil dhe profesor Kemal, për të qenë sonte bashkë dhe për të dhe një kontribut të qëmuar për një ligjërë, që është një interes para zë gjithë është komtar, pse jo e karakterit edukativ, kulturor dhe shumë. Kështu që, sinqeresht jam mirë njës, sepse edhe këto rrëthona pandemike, ne kanë kufizuar mundësit e daljes i jashtë Kosovës, dhe në kontributit tonë të shmurë, se ju e dini që unë si damas në këto 20 vitet e fundit, pasardis nga lufta gjenocidare, nga malet e Berishës në Prishtinën, ekskluzivisht jam marë me shkencë, përkatësisht me gjenocidin serbi-shqiptar, të sidomos në periudhën e viteve 1981-1989. Kështu që pa dashur me zgjatë shumë, në që e kemi konceptu ligjëratën me titull Kombi Shqiptar dje sot dhe resë. Profesor Plan, vetëm pak më falë, ilust gjitha këto kolegë dhe kolegë që na kam bashkuar, ti qkyqin mikrofonat, sepse derisa profesor Plana ishte duke folur, fatkesisht dëgjuam edhe disa shumë, më falni vetëm pak teknikisht i shiqoj, ju lësë shpirtërisht gjithve t'i kyqni, tani gjithë t'i kyqni, më falni këtu mikrofonat, sepse na pengojnë në ligjerim. Me pas, kur t'kryen ligjeratat, ne doj ju dhom mjaft hapsir, ku ju mund t'i shkroni pyetje tuaja, por tani ju lësë edhe njëherë që gjithë mikrofonat t'i fikni, sepse na pengojnë dhe nuk mund t'a ndëgjojmë ligjeratën. Unë për mundohem, por ju lutëm ju t'a bëni këtë që mështë të humbim shumë ku, sepse na pengojnë jashtë zakoni shumë. Më falë, profesorin dhe rumë. Ju lutëm. Por, të lutëm, profesor Nusret. Faleminderit, profesor Fadil. Unë, sinqeresht,
Nga zemra ju përshëndes të dashur miqtë të nderuar vëllezër e motra që keni treguar vullnetin dhe gatishmërinë tuaj, përkushtimin tuaj që të jeni sonte bashkë me ne në këto tema që janë thashë karakterit shkencor, edukativ, kulturor, kombëtar dhe historik padyshim. Dhe prandaj edhe nuk do të zgjas shumë sepse kemi edhe një link që e kam dërguar profesor Fadilit që është i shkurtër, por që është një film dokumentar i metrazhit të shkurtër prej 5 minutave, që flet më shumë se fjalët e mia dhe më shumë se fjalët e çdo kujt do të thosha pa modesti, sepse ka të bëjë me vrasjen e fëmijëve në Kosovë nga Serbia pushtuese dhe që numri i tyre për fatkeq dikush edhe sot e kësaj dite nuk e din, që është 1432 fëmijë të vrarë, kështu që ai filmi i metrazhit të shkurtër është rënqethës, është shumë i dhimbshëm, është, do të thoja, i parezistueshëm, por ka peshtë madhe, edhe emocionale, e ka një dhimbje të parezistueshme, por i domosdoshëm për ta pa, për ta shiqur dhe për ta shpërndar, pastaj kush më shumë, se sa njerëzit e shtresës intelektuale, njerëzit e guximshëm intelektual, si janë të kalibrit, Fadil Qitaku e Kemal Shaqiri, e plotë të tjerë që shqyrë zotit i kem kuadra, jo të pakta, por kemi shumë, por nga ta në duhet vetëm një guxim intelektual, si e kam guximin edhe profesor Fadili, profesor Kemal e shumë të tjerë. Dhe prandaj unë e kam planifikuar, e kam konceptuar këtë temën time kombi shqiptar dje sot dhe nesër, dikon në një periud prej 20-30 minut ashtë me e përmbyllë, mos me zotë shumë që me shkaktu pastaj monotoni, por pastaj në fund të ligjëratës me edhanë dhe disa fakte dhe dëshmi, disa argumente, disa statistika që janë numra rënqethës të vrasjes së civilve në Kosovë, të gjenocidit, katërciprisht gjenocidit serbisht-shqiptar, që për fatkeq shumë rallë po përmendet në Kosovë, në Shqiprinë lundineze dhe gjithandaj trojëve tonë kombëtare, sikur e kanë harruar shumë shpejt, dhe prandaj jo rallë herë thamë edhe para studentëve të mi, harresën e kujtesës historike në shqiptarët për fatkeq që kemi kushtimisht po them defekt gjenetik. Megjithatë, në mënyrë telegrafike i kam përfshirë do kronologji të ngjarjeve të rëndësishme të historisë së kombit tonë, që janë me të vërtetë me peshë specifike dhe të rëndësishme në të gjitha kushtet dhe rrethonat më i përmend. Në fakt historia e popullit tonë krejt bota din që është shumë e lashtë, sepse i emratës Pelas Gojlero Dardane, përkatësisht shqiptare, por kjo historie jonë është shumë edhe tragjike, për fatkeq. Në shekullin e 19, që ndryshe lirisht mund ta quajmë edhe shekulli i formimit të kombit, është formuar edhe kombi shqiptar. Në historinë e këtij populli ka ngjarje të shumta që shënojnë ecjen vertikale të këtij kombi në përgjitha rënojet dhe lëkadrellat e historisë. Me këtë rast do të përmendja vetëm disa nga ato ngjarje që me të vërtetë konsideroj dhe vlerësoj që kanë përmas kombëtare dhe historike. Si edhe në të njëjtën kohë jam i bindur që kanë dhe janë shkollë kombëtare e ekzistencës së kombit shqiptar. Do të fillojë atë Gjergj Kastrioti i Skënderbeut, i cili dihet mirë filli që me 2 mars të vitit 1444 e thirrë kuvendin e parë të princeve varbror, andaj ai kuvend quhet edhe kuvendi i Lezhës, i cili realisht edhe hodhi themeljet e bashkimit kombëtar. Më pastaj vjen edhe kuvendi i Arbërit, sepse Shqipëria sot me quhej ende Arbëri. Kuvendi i Arbërit, nga se Shqipëria sot me në basë edhe të kuvendit kishtar të Arbërit, e bëri dhe mbajti një mbledhje të klerit katolik shqiptar të mbajtur me 14 dhe 15 janar të vitit 1703, në kishën e shën Gjon Kryepremit në fshatin Mërsi të Lezhës, me përkrahjen kuptohet edhe të papës me priardhje shqiptare Klementi 11. Mund flasim për rëndësinë historike të këtyre periudhave, por edhe për rolin bashkues e sidomos për qendresën kombëtare dhe për largpamësinë historike figurës së madhe të Gjergj Kastriotit të Skënderbeut, për cilin ka folur edhe historia jonë kombëtare, por për fatmir edhe ajo evropiane dhe botërore. Jo rastësisht dihet se Skënderbeu është figura më e pranuar mes jetës shqiptare në historinë, literaturën
dhe politikën evropiane të kohës. Dal nga dal vim, shekuj me vonë edhe të kuvendi i Prizrenit, respektivisht i qershorit vitit 1878, ku përveç të tjereve, përveç vendimeve të tjera, merët edhe vendimi për themelimin e kraut ushtarak të lidhës, që do të thot merët vendimi për krijimin e ushtrisë shqiptare, nga burrat, atë vetartë asaj kohë, të cilët e kishin shumë qartë, si që patë qartë edhe komandantë i legendarë dhe mjeshari, se vetëm pushka e mbron lirin dhe tokat e këti popullë. Lidhja shqiptare Prizrenit është një rëndësi të veçantë, sepse aje veproj dhe luftoj për tërshin e tokave shqiptare të asaj kohë. Dëshmija më marë, më mirë e këti qëndrimi janë betejet e shumë të zhvilluara në gjithë hapsirën e saj, si dhe kudo në përpjesë caktuara të stokave shqiptare, që u jepëshin për fatkeq të huajve, qoftë me vendimet e Kongresit Berlinit 13 qershor 1878, qoftë për mes aliancave të fshehta, të fuqive të mëdha të Evropës asaj kohe. Se cili shqiptar që ka pak njohuri për luftrat e ushtrisë së lidhjes shqiptare të Prizrenit, ka thotë se të gjitha që sot i mungonin atë dheu tonë Shqipërisë, ishin fusha të betejave të kësaj ushtrije. Prandaj është tjetër aspekt me cilin nuk është marë aq shumë, dhe do të thajë shumë pak, historia jonë kombëtare, nuk është marë aq shumë dhe sa dhe si duhen, që ato pjesë të dheu tonë edhe kësaj dite për fatkeq janë të poshtuar edhe të ndara në 5-6 gjyqë shtetet Balkanit. Kosova u shlirua me vonë nga gjaku i bive dhe bijeve tona më të mira, përkatësisht nga ushtria shërimtare Kosovës, e komandantit legendar dhe mjeshari, dhe e mire dëshmorve dhe martirve të kombit tonë. Ushtri kje cila de facto nga 24 marsi vitit 1999 deri më 12 qershor të vitit 1999 ishte de facto ushtri e NATO-s. E udhëhequr nga shtetet e bashkuarët Amerikës, të cilës për fatmir sukses shumë i priu generali Amerikan Wesley Clark, për shka në e shqiptarët u jemi falenderuës dhe mirë njës për jetë jetës. Se cili shqiptar që ka pak një huri për historinë tonë komtare, e din që në gjarja e madhe historike për mas komtare, ajo e kuvendit Vlorës, ose si si jemi mësuar të themi shpallja e pavarësisë së Shqipërisë më 28 nëntor 1912, ishte pjesë e saj edhe Kosova, që sot po quhet shtet i pavarur dhe sovran. Por çoptimi i tokave shqiptare ende është plagë e madhe shqiptare. Dhe ajo nuk kishte përfunduar, sepse edhe fuqitë më dha evropiane, edhe Rusia cariste, si edhe ajo socialiste, për fatkeq, ishte vënë në krahun e shteteve ballkanike, të cilat donin me çdo kusht ta zhduknin kombin shqiptar nga fasja dhe. Këto programe, respektivisht elaborate gjenocidialit Serbisë pushtuese, që për fatë kesh ishin të shumëta, ishë më pak se 24 asush, për shfarosin kolektivet shqiptarve nga fasja dhe, për fatë kesh nuk janë hequr asot nga skena e historisë, asot i kësaj dite, edhe pse këte e di mirë, edhe bashkësi evropian, e din edhe shtetet e tjera, e din edhe fshinë të anë cilë ende lakmojnë dhe kërkojnë pjesë të tokave shqiptare. Pas këtyre ngjarjeve me përmas kombëtare, vjen edhe 28 nëntori i vitit 1997. Unë shumë shpesh ju them studentëve të mi që tri data që janë tepër karakteristike për historinë e kombit tonë, në asnjë mënyrë nuk bën studenti dhe studentja shqiptar dhe shqiptare me i harru 28 nëntorin e vitit 1912, 28 nëntorin e vitit 1997, kur del publikisht ushtria shërimtare e Kosovës, dhe 17 shkurtin e vitit 2008, kur shpallet Kosova shtetë sovran dhe i pahorër, por me gjitha të studentët ta nuk u dzojnë të harrojnë se me 28 nëntorë publikisht del ushtria shërimtare e Kosovës, derisa po varrosej mësusi i popullit të drenicës heroike Halit Geci nga Laushë Skënderaj, i cili ishte vrarë 2 ditë më parë, pra me 26 nëntorë, të vitit 1997.
edhe ne shqiptarët, edhe miqtan, edhe armiqtan, e dinë që ushtria shërimtare e Kosovës në fillet e saj kishte ideal qlirimin dhe bashkimin kombëtar. Por në ndryshnin dhe kërcënimin, edhe kurzim në fuqive të mëdha të Evropës dhe të botës, Kosova më pas do të shpallet pra shtet i pavarur dhe sovran më 17 shkurt të vitit 2008, pra dhe edhe 5 dit e kemi për vjetorin e saj. Kjo luft, lirisht mund të them që është luft e shenjt, luft me përmasa historike dhe kombëtare, e cila përveç lirisë që ja solli kësaj pjesë të popullit shqiptar, përveç çlirimit nga kolonializmi të kësaj pjesë të gjeografisë kombëtare shqiptare, pas heshtjes thuajse shekullore, lirisht mund të them që kjo luft e pastër dhe shenjt ka hapur procesin e madh historik të kombit shqiptar. Procesin e bashkimit kombëtar. Prandaj, kjo edhe mund të dëshmohet me fakte, kuptohet, nëse respektohen faktet dhe burimet historike, se lufta ushtrisë lindore të Kosovës ishte nga të ngjarje me përmas kombëtare, që nuk kishte qenë e pranishme në jetën historike të shqiptarëve që nga lidhja shqiptare Prizrenit e Kandej. Prandaj, lirisht mund të them me kompetencë se kjo nuk është luftë, nuk ka qenë vetëm luftë e popullit shqiptar të Kosovës, por me kompetencë dhe përgjegjësi them se ishte luftë e kombit shqiptar. Sepse pa shpinën e mbrojtur nga dhëuji në Shqipëri, pa luftëtarët dhe eprorët e saj, zërse mund të arriheshin qëllimet që ka arritur lufta e pastër e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, lirimin dhe shlirimin e Kosovës. Këto ngjarje të mëdha të historisë kombëtare kanë qenë, janë dhe do të jenë bazë e të gjitha ngjarjeve të ardhshme me përmas historike dhe kombëtare. Pa u lodhur shumë se çka bëjnë dhe çka thonë partitë politike, pushtetet aktuale andej e këndej kufirit të Shqipërisë lëndinese. Kosova nga vitin 1999 e deri në vitin 2008 është qeverisur nga bashkësia ndërkombëtare me shumë defekte të mëdha. Pra Kosova ishte një lloj protektorati, modelin e cilit aq shpesh e kanë zbatuar qendrat e vendosjes evropiane të kësaj toke shqiptare, aq shpesh kanë bërë eksperimente dhe po vazhdojnë të bëjnë me të, kanë arritur deri atje sa herë krijonin Republikën e Korçës në për periudha të ndryshme të historisë sonë kombëtare, herë Republikën e Mirëditës, herë Shkodrën e vendosnin në pushtetin e tyre, ku nuk u lejoha i shqiptarve as përdorimi flamurit kombëtar, siç nuk i lejohet as sot Kosovës për fatkeq. Të dashur miq, mendoj që do të ishte punë e mbarë dhe shumë e sinqertë e historianëve tanë, fjala vjen e institucioneve tonë kompetente, gjithashtu, që të dalin nga përgjumi e thellë në këto 20 vitet e fundit dhe të merren me grumbullimin e të dhënave, me grumbullimin e dokumenteve, të dosjeve, të arkivave, të fotografive, të incizimeve, të merren me analizimin dhe studimin e të dënuarve që nga vitin 1999 e deri në vitin 2008, ku ka pas mira prej tyre, ku do të shihej se pjesa më e madhe e tyre ishin luftëtarë të lirisë. Pra pa dashur, në përkohë këna vije dhe në shkon vetë vitin ju një pyetje, si është mundur që gjitha të burgosur për vepra që nuk u dihet cilësimi, të jenë ishushtarë të ushtrisë lindarë të Kosovës dhe institucionet tonë të heshtin, si që heshtin edhe sot për fatë kesha, si ishte e mundur që gjatë protektoratet ndërkombëtarë mbi Kosovën, të shkoa deri atje sa të ndryshojnë edhe librat e historisë, se gjoja qenë kanë të mbushura me urrejtje tekstet e tyre ndaj të tjera. Do të thotë, ata në thoshin, harrojnë e të kaluarën, edhe këtë të kohës madhe të luftës së ushtrisë lindore të Kosovës, që e quenin dhe e quenin her konflikt e her incident. Dhe në thonë, e jeni e bëhu një kozmopolit, që nuk u interesan as gjë nga trashëgimia, as historike, as kulturore, as gjyfësore. Kurse krenët e institucioneve tona, qoftë edhe në protektorat, në vend që të reagonin, të jepnin dorëheqje si minimumi i ruajtjes kurrizit për ecje vertikale,
Ata formon në komisione për fatkesh për të ndryshuar historinë. Për që di në ato komisione për herë, ama bashkë për herë, gjende edhe dikush që se pako sa ka zhatur shëndimi sërbë ka shenë në anën e pushtuesit okupuese. Gjithmonë, në më hanë kanë pas këso marifete shqiptarët për fatkesh në mesin e tyre. Për andaj nuk është gjë gandë dhe rastit që ashtë shumë flitet për harresën historike. Do të thejë për harresën e kujtesës historike, sepse kjo e ka dhe një arsyet madhe politike. Së pari, sepse nuk janë ruajtur në gjithë në hapsirën e Kosovës asë shenjët e kësaj luftet shajtë shkrimtarë. Fjala vjen në Prishtinë, ka vend edhe për krimin e, për kujtimin e hebrenjve dhe sinagogave të tyre, që është për çdo lavdat dhe për çdo respekta, sepse jemi popull mirënjohës dhe falendërues, por nuk ka shenjë se ku kanë rënë dëshmorët e kombit në Prishtinë, se ku kanë qenë bazat e veprimtarisë tyre, se cilat familje dhe cilat shtëpi janë vënë në shërbim të luftës shkrimtare. Për fatkesh nuk gjendet asë një plëm toke për vendosje në obelisku. Ju e dini mirë si unë që 3 vjetë, si dhe mështë 3 vjetë radhëzi, me profesor doktor Rezard Galicin, kam trokitur derë më derë në për institucionet tona për ta bërë të mundur e realizimin, finalizimin e këti obelisku që do t'i kushtoj 1432 fëmijëve tonë vrarë nga Serbia gjenocidale. Nga vitin 1989 deri në vitin 1999. Sepse pak kush e din, të rallët janë ata që e din, se Serbia poshtuese ka vrarë fëmijë edhe gjatë viteve 1989-1997. Pra këtu nuk do të ishte mirë të përmenden dhe nuk e shëta shysh me ti përmend ato familje dhe ato shtëpi që në atë kohë të vështirë dhe të përgjakshme u ka mjaftuar vetë veti. Dhe nuk e kanë këthyër kur kokën asë nga fshin një pari tyre për të parë a janë gjithë në nëmër po ishit dhe a kanë apo nuk kanë bukë për të ngërën. Institucionet tona të para vitit 2008, edhe këto të këtyre viteve të pavarësisë, sa duket të hutuara para dehjes që u bënë zakonisht liria njerëzve, por edhe të hutuar pas pushtetit e tyre, nuk arritën as të merren e lere më të ndryshuin emër vendet e Kosovës, të cilat gjeografi i madhë sërbë të Cvijiq, për 2 vjetë me mësuz dhe priftrin, kishtë ndërruar pëthuise në tërsi strukturën e emër vendeve të Kosovës. Në rrëmë tila të dashur miqë, sa duket nuk kishin kohë institucionet tona dhe udhëheqësit e tyre të mendonin për sakrificën e popullit shqiptar. Nuk ishin kohë të merreshin me ngjarjet e mëdha të historisë sonë të përgjithshme dhe të historisë sonë më të re, popullit shqiptar, për herë me arsyetimin se mos po na hedhrohen ata që na kanë ndihmuar të shpirojnë Kosovë. Dhe unë mendoj që këti defekte dhe kësaj dukurie negative i thonë servilizë. Dhe kjo lloj servilizmi ndaj të huajve ne shqiptarëve me kompetenca them para jush dhe me keqardhje, le që po na kushton, po na dëmton shumë, por edhe po na kushton shumë. Prandaj, shumë shpesh në kontekst të mos harresës e kujtesës historike, gjeneratëve të reja dhe brezave që do të vinë, ne dua tua përmendim të defektet më dhatë shqiptarëve, që quhen harres e kujtesës historike 1, bajraktarizmi 2 dhe servilizmi dhe të huajve 3. Dhe këto defekte, për fatë keqë, vazhdojnë edhe më tutje të mbetën dhe defektet më të dhatë shqiptarëve, në të gjitha periudhët e historisë së këmëtare, pa për jashtë. Kështu që në këtë rrjedhë, unë asë nuk jam, asë nuk duhet të përdorë, ju thëmë të drejtën gjuhën e politikanëve të gjitha partive politike, me pak dalime, vetëm në nuansë, do të thëja, duke e cilësuar herë kriminel kundërshtarin politik, herë të shitur, qoftë në Serbi, qoftë në Rusi, qoftë në Amerikë, se për Evropën të mas flasim, si së të populli ajo e zë lepurin me shera, pret të kryesht i punët tua, dhe kur nuk i bën, ajo me një grosht parash, apo me një qantë parash, vjen në formë të ndihmave, dhe i bën punët si pas kutit saj. Kur nuk ka lirisht mund them asgjë mongut nga ajo, që ka përcaktuar Londra vitit 1913, kur ka caktuar tokat e kombit shqiptare.
Kjo të dashur miq është ajo hallakatje në zhargonin popullor, hallakatje e madhe që quhet harresh historike, jo vetëm pse nuk kujtohet e kaluara afërt historike, por kur ndonjëherë, sikur u vjen turp ta përmendin se këtu është bërë gjenocid nga pushtuesi ynë sekular, Serbia kriminale, të cilën shenët kaluarën edhe sot e kësaj dite, për fatkesh e përgdhelin edhe Evropa edhe Rusia, dhe përkundër gjitha këtyre mizorive dhe barbarive dyshekullore që i ka bërë mbi shqiptarët, edhe më tutje Serbia vazhdon të mbetet e përgdhelura e Ballkanit. Dhe si përfundim të rrëmbullaksimit të kësaj teme, të që më pasaj pas filmit të shkurtur dokumentar që fletë për vrasjen e fëmijëve në Kosovë, sigurisht do t'i numrojmë dhe do t'i japim edhe disa të dhëna në formë statistikore të vrasjes së gjithë këtyre njerëzve. Megjithatë, në gjithë këtë mangësi që i fola dhe i përfola për dobësitë dhe defektet e njerëzve tanë që udhëheqin institucionet tona, për ta mundur harresën e kujtesës historike, unë mendoj se në tunelin e zi, megjithatë në tunelin e zi, gjithmonë ekziston një dritë e bardhë, një dritë diku, e ajo lirisht mund të them që është shkolla e madhe kombëtare. Sepse sa herë që kombi ynë ka qenë rrezik, për herë kanë dalë forca që i kanë bërë ballë të keqes kombëtare. Kështu do të ndodhë për herë në historinë e kombit shqiptar, edhe nesër, edhe pas nesër. Sa herë do të kërkojë drejta jonë historike që të jetojmë në një shtetë shqiptar si një komb moderni Evropës e jo kështu i cëptuar në disa tokash ku përveç të tjerash janë formuar shtetet e Ballkanit. Merni dhe shfletoni ndo një studim historik kush ka mundësi dhe kohë të merret pak me këtë temë dhe sigurisht që do të gjeni të dhënat se sa si përfaqe të dhëna, dhe më thonë, trishtuese, sa si përfaqe nga tokat shqiptare dhe sa populat nga populli shqiptar u janë shtuar Serbis, Malit Zi, Macedonis dhe Gresis. Dikush ndështë mund të thotë se kjo është e kaluar historike, profesor Nusrat. Po, është të vërtet, e kaluar historike, po si mund të ndodhë të ndërtohet e ardhme historike kombit shqiptar, nëse nuk e pranon të cëptimin e tokave të ti nga e kaluar e historinë. Dhe jo rrëllëherë publi e thëtë, aji që nuk e ndëron dhe nuk e respekton të kaluar në vetë përgjakshme dhe vujtjën e vetë shekullore të popullit vetë, historia është hakmarsë dhe i përsërinë. Kjo do t'ishtë parafërsisht tema që mendova ta rrëmbullaksoj deri këtu, duke lutur profesor Fadilin që të ne mundësoj dhe më thanë pamjen e këti filmi të shkurtër dokumentar, që pastaj do të pyeshim dhe do të vazhdojmë edhe me disa elementet e tjera. Ju faleminderit shumë për vëmendjen tuaj, të dashur miq, të dashur vëllezër e motra. Faleminderit shumë, profesor Nusret. Tani po vazhdojmë me filmin me fjalë Kush i vret fëmijët. A ka zë, profesor Fatim? Po, të unë është, nuk pëndëgjënë tjërë, kë mala pëndëgjënë? Jo, nuk ka zë, nuk ka, zë nuk ka, kështë, profesor? Po, ju lutëm që të shkojnë në të tjetërën se kom bërë vatë, vetëm pa në fali, po, pa problem që dërë shiqën këtë. Ju lutëm gjithë mikrofonët, ju lutëm mikrofonët e ju ajti, Shkyçni, ti shkymni, ti fikni, sepse po na pengon, ju lutëm. Profesor Nusret, po shifet tani në ekranin tuaj? Po, ma jep një përgjigje, dëgjohet? Okej. Okay. Oh. Okej, okay, faleminderit. Oh,
Nuk po ka zonë. Profesor Faden, unë nuk për dëgjoj, më janë keqë. Nuk po ka tonë. Profesor Faden, nuk ka zonë. Nuk ka zonë. Nuk e di përse dje përvum shberi, po vetëm pak përni. Të regon në sret apo në dëgjën stash? Jo. Nuk është duke në dëgjuar, a? As të unë s'ka zë. Po më vjen keq që thëm, atë dje kemi bër një probë që të edhe duke punoj, po nuk e di përse sot nuk po punën. Profesor, duhet ketë një buton në të majtë poshtë kur e bën share, duhet ketë një buton që thot share me voice ose diçka e tillë me zë? Dy butona janë ato, prek i dytë ato, kur të parë se më bën share atë video. Në cilën djathën, në çmojtën, a ku është ai? Në çmojtën kur të jenë ato. Jo, para se më bën apo ku? Jo, para se më çit këtë temë. Okej. Okay. Vesh një moment. Vjen keq për këtë incident, po ndodhen edhe si ishëm përgatitur, por si qojmë se apo më ja dolin. He, Misu, së vidë rusë. Mund ti fikni ata mikrofona të lutëm dhe ku. Mund të fikni atë mikrofonin i lutë, të vjetë që po qeshni. Fikë jalë gjithë dhe mikrofonat, profesor. Vetëm një moment i lutëm. Okej. Po i lutëm se pare kur u bëzhurm e pa të ndalë incizimin, po, ju lutëm që ta shkojmë të këtu, më falëni. Po, vetëm vazhdojnë, më falëni. Nuk do t'ju kësha lodhë shumë, por me që dhe te të pashmangshme janë edhe disa prej fakteve, disa prej argumenteve, të cilat vërtet katër ciprisht e argumentojë gjithocidin sërbë një shqiptarë, ta shqe dhe mos të fakte dhe dëshmi që i posedojmë të luftës e fundit 98-99, sepse për fatë mirë, edhe në tragedi, edhe në gjenocid. Për herë të parë, ka pas djemë dhe vajzat të cilë edhe e kanë bërë luftën, edhe e kanë arkivuar luftën, e kanë fotografuar dhe incizuar luftën. Sepse e kanë ditë mirë nëse nuk ka dëshmi nesër pas nesër për të paditë Serbinë pushtuese për gjenocid, atër si do të paditësh. Por faktet dhe dëshmit janë ashtë shumëta, sa që janë me miliona, sinqerisht ju them me miliona. Dhe vetëm ai libër im Terrori Serbisht Pushtuese mbi Shqiptarët 1844-1999 është i përkthyer edhe në nën gjuhë botërore. Dhe filmi dokumentar Dëshmitë e Heshtura, që po ashtu është autorësia imja, janë më shumë se 40 filma dokumentar, por një ditë kur biseduam me profesor Fadilin dhe general Kemalin, ju thash sidomos tre filma të mirë prej më shumë se 40 filmave që krejt kanë të bëjnë me gjenocidin serb mbi shqiptar dhe luftën qytetare, kanë të bëjnë me këto dy dimensione që i kam trajtuar, të më thonë dimension e gjenocidit dhe luftës qytetare. Por sidomos ai libër, një libër i fëmijë martirë të Kosovës 1989-1999, që e dëshmon me fakte dhe me fotografi, me datë, me ditë, me emër dhe me mbiemër, kur ne kanë vrarë këta barbarë të Karpateve 1432 fëmijë, është libri edhe shqip edhe anglisht, vetëm të dy libra, vetëm filmi dokumentar Dëshmitë e Heshtura që është i përkthyer edhe anglisht, filmi dokumentar Kur Masakron Fëmijë që është i përkthyer edhe anglisht, dhe filmi dokumentar Drenusha që profesor Fadili
me shpejtësi marrëmend se ka shpërndar gjithandaj institucioneve të drejtësisë ndërkombëtare I universiteteve dhe kudo që ka pas miq dhe dashamir në gjitha universitetet evropiane dhe botërore që I falenderojmë publikisht që ka bërë shpërndarjen e këtij filmi, sepse ai film flet shumë. Vetëm këta filma, këto dy libra, librat e profesor Bardhyl Mahmutit, librat e profesor doktor Akif Bajramit, librat e profesor doktor Jusuf Osmanit, librat e heroinës Fetnete Ramosaj e cila vdish kohë më parë dhe që la aq shumë materiale dhe dokumente për gjenocidin serbi shqiptar se që vetëm këto libra dhe këta filma dokumentar me I marrë dhe me I trajtu si duhet në njërë sistematike, dhe më hanë institucionalisht me I trajtu organet kompetente të Republikës Kosovës dhe ato të Shqipërisë Lundinese, do të mjaftonte të finalizohej jo një akt padi, po 10 akt akuza, 10 akt padi për gjenocidin serbi shqiptar që Serbia sigurisht po të trajtoheshin këto argumente, fakte dhe dëshmi në mënyrë njerëzore, në mënyrë humane, në mënyrë të drejtë, në bazat të konventeve të njohura të drejtësisë ndërkombëtare, sigurisht se Serbia sot nuk do të krekosej, sot nuk do të ishte në një ofenzivë diplomatike për fatkeqësi me gjithë këto krime, vrasje, barbari që I ka bëjë, ajo edhe më tutje është në ofenzivë diplomatike dhe e bëri punën që luftëtarët e lirisë të ushtri shlimtarët Kosovës dhe kreu kryesorja së ushtrije që ishte edhe ushtri të kësore natës, sot është absurde që ajetë përbalet me të është të quhtërën drejtësi ndërkëmtare përkatsisht në gjukatën e dhe omeve speciale në Hagë dhe kriminellet shëtisin të lirë. Dhe prandaj kjo tendens e Evropës e është të quhtërë demokratike për të barazuar me gjithë do kusht viktimin me kriminellin, sinqerisht është ogurzes, është e pa drejt, historikisht, e pa falshna, sepse vazhdon Evropa të trajtoj shqiptarët edhe më tutje qytetarët randit të dytë, ndërsa Serbin fashiste edhe më tutje vazhdon të trajtoj të përgjërur në Balkanë. Pra janë bërë aqë shumë krime, aqë shumë vrasje, dëbimi I madhi popullësit shqiptarë nga Kosova, varezat masive janë 660 vareza, vrasje të rinjve, vrasje të femnave, plegjve, fmive, intelektualve, dhunimit e femrëve, rëmbimi të rinjve dhe të tjerve, dërgimi dhe vrasja në Serbi. Këto pra janë fakte dhe dëshmi rënqetëse, helmimet e nxënësve, rënimi dhe djegje e objekteve të banimit, objekteve ndimëse, objekteve përcjellëse, objekteve ekonomike, kulturore, arsimore, fetare, shkatërimet e shtëpive dhe objekteve tjera, shtëpi të shkatëruar dhe të popullatës shqiptare janë më shumë se 100.000. Shkollat shkatëruar edhe të dëmtuara me dokumentacion dhe me arkiva janë më shumë se 358 shkolla. Zyrat vendet të djegur edhe të shkatëruar 71, do më hanë po flasë vetëm për periudhën e viteve në 1997-99. Shtëpit kulturës 30 të djegur edhe të bëra rafshme të. Pastaj biblioteka publike dhe shkollat 93 të bëra rafshme të. Objekte shëndetësore 123 objekte fetare, ndërtoj gjamia, teqet, tyrve, 215, kishat e katolike shqiptare, 5 të rënumëra, objekte ndimë se për cilëse 88.101. Pra, këto janë pasojt luftës gjenocidale, okupimi klasik e Kosovës, cilëja forcenë të ndohë shtarake dhe policore në Kosovë, masakrat ndohë, vrasjet organizuara, pra gjenocidi planifikuar, për cilën dhe të fletë me vonë, njeriu me kompetencë generali dhe bashkëluftëtari profesor doktor Kemal Shashiri. Do t'i përmendja vetëm edhe disa statistika dhe fakte rënqetëse, vetëm në periudhen e janarit vitit 1998, deri me 12 qershor 99, kur kapitullon Serbia fashiste në Kosovë, logaritet që janë vrarë 11.840 shqiptarët Kosovës. 1.392 fëmijë prej moshës 0 deri në moshën 18 vjeçare. Bile në atë filmin tim dokumentar kur masakron fëmijë, një fëmijë është 3 javë që është lindë bashkë me ditën e fillimit bombardimit natës më 24 mars Lirim Shabani I fshatit Lashtis Gjilanit dhe krye 3 javë masakrohet në duart të nënës shqiptare, në duart se dhije Shabani, nga ushtarët sërbë, therët me bajoneta dhe vdes.
pra 1.392 fëmijë vetëm periudhën vitin 1989. Edhe 40 fëmijë të vrarë nga vitin 1981 deri në vitin 1997 bëjnë 1.432. Por cilët nuk fritet kurrë. Dhe prandaj kjo është e pafalshme, a? 296 fëmijë kanë qenë deri në moshën 5 vjeçare. Nga këta të vrarë janë 1.739 femra. 1.882 janë të moshuar mbi 65 vjeçare. 1.450 shqiptar edhe më tutje janë të pagjetur, dhe më hanë konsideron të zhdukur. A? Janë dhënuar 20.499 femra shqiptare. Dhe kurën e kurës, sot e kësaj dite, nuk është akuzuar e lërë më dënuar ndo një kriminel. Si pas dhënave që i kemi nxjerrë edhe nga UNHCR, në fillim qershorit të vitit 1999, nga Kosova janë dëbuar rrëth 1 milion banorë. 443.300 kanë qenë vendosur në Shqiprinë tonë. 247.800 në Macedoni, 69.300 në Malzi, 21.700 në Bosnjë e Hercegovinë, pra gjithsejt 782.100 refugjat. Në vendet e tjera të botës u gjetën dhe u vendosën gjithsejt 764.760 në fakt, të falë, 6.475 refugjat. Pra në vendet e tjera të botës, u vendosën gjithsejt 76.475 refugjat. Në Gjermani, mas shumëti, 13.639. Në Turqi, 7.581. Në Itali, 5.829. 5.730 në shtetë bashkuarët Amerikës. Pastaj ka pasur të ikur pra, edhe të vendosur në Francë, Norvegji, Suedi, Britanitë Madhe, Poloni, Spanjë, Portugali, Finlandë, Zvicër, Izrael, Kanada, Australi e tjerë. Ja edhe disa shifra prej masakrave më të mëdha në Kosovë, i kam nda dhe më dhanë për sot disa prej masakrave më të mëdha, që me të vërtet janë shokuse, sepse gjatë vitër 98-99 janë vra asë njerës, që i thashtë edhe numret e tyre, por në disa regionet caktuar, si dhe masë në Drenicë dhe Dugazhin, është la, po thuaj se gjithë plombë e asaj toke me gjakun e djenve dhe vajzave tonë, nënëve dhe bobëlarëve tanë më të mirë, asë një kriminal nuk është dënu dhe nuk është akuzu deri më sotë. Fjala vjenë, më 26 mars vitit 1998, në masakrën e Qirezë dhe Likoshanit janë vra 23 shqiptarë, kretë për çka po flasë janë civilë. Në ma 23 shqiptarë, nga 16 deri në moshën 70 vjeçare. Asë një kriminelë sërbi dënuar. 28 mars 1999, masakrë e Zbicës, 127 shqiptarë të vrarë. Asë një kriminelë sërbi dënuar. Pastaj, prej 5 deri më 8 mars 1998, ju e dini që komandante legendare dhe mjeshtari ka bërë ballë kësaj Serbie pushtuese, kësaj Serbie gjakatare, 3 ditë rresht ka luftu me një armik barbari cili ishte i katërti për nga niveli armatimit në Evropë. 56 vrarë, prej moshës 8 deri në moshën 74 vjeçare, të dashur vëzër e motër, të ndëruar miqë. Prej 56 vrarëve të familjes së komandantit legendarë dhe mjashari, imaginojnë 13 janë fëmijë të moshëve të ndryshme. Kur asë një kriminal, asë është akuzu, asë është dënu. Janë gjirimet, janë faktet, janë dëshmit, janë fotografit, jo me mija, po me miliona. Me 26 shtatorë, 1998, ndodhë masakrë o brisë. 21 civil të vranë, prej moshën 2 dherë në moshën 94 vjeqe. Asë një kriminel i dënuar. 15 janar 1999 masakra e Rëqa. 22 shqiptarë vrarë prej moshës 13 deri në moshën 75 vjeçare. Asë një kriminel sërbi dënuar. Pastaj e kemi me 29 janar 1999 aty ku është vrarë dhe komandanti imi cili për hertë parë më ka dhënë dhuratë uniformën e ushtrisë qelimtarë të Kosovës, është vrarë me 28 të tjerë, komandanta Gimbard Zeleli, aty kanë qenë shumica civil vranë, por ka pas edhe luftar
emblematik të lirisë në shtrislindarët Kosovës në përpjekje për të shkuar në Shqiprin të onë për armatim, aty janë vranë në prit në masakrën Rëgove sasit 29 shqiptarë, asë një kriminel sërbi dhe nuk. Më 27 prill në 1999, dodhë masakrën më e madhe në Kosovë, aja e mezë dhe korenicës në Gjakovë, 376 shqiptarë të vrarë civilë, edhe të besimit musliman, edhe të besimit krishtenë. Serbin nuk i ka dalu, nuk i ka nda kur shqiptar. Ashtë shqiptar, ai nuk meritën të jetoj si pastyre, sepse gjda shqiptari mirë duhet të vritën. Asë një kriminel, asë një akuzuar, asë i dënuar. Prej 15 deri me 21 shtator në 1993, në masakrën në Podujevës, fshatrën Dobratin, bajqinë e Kaçanov, 18 civil shqiptar prej moshës 16 deri në moshën 64 vjeçare. Asë një kriminel serbi dënuar. Pasta i kemi në mars, prill dhe majt vitit 1999, masakrën e Makovcit të Gollakut në fshatrat Lukar, Makovc dhe Grashtic, vriten 151 shqiptarë civil, 8 të zhdukur, dhe këta të gjithë kanë qenë prej moshës 7 deri në moshën 90 vjeçare. Asë një kriminel serb i dënuar. Më 30 prill, 2 e 3 maj në 1999, ndodhë masakra më e dyta më radhë, më madhja në Kosovë, pas mes dhe Korenicës, ajo e Verbovcit të Drenicës heroike, për katësisht e komunës të Drenosit, 306 shqiptarët vrarë civil, asë një kriminel serbi dënuar. Me 19.21 dhe 22 maj në 1999, masakra në burgu në Dubravës, është një prej masakrave që do të hyjë edhe në historinë botërore si shembull sui generis qysh të burgosurit, që me normat ndërkombëtare është dashur që të siguruar në çdo mënyrë, domethënë siguria fizike e tyre, janë 184 shqiptarë, 140 plagosë. Asnjë kriminal serbi akuzuar dhe i dënuar. Pastaj kemi masakrën në 25 mars 1999, masakrën e Celinës së Ravecit. 51 vrarë, prej 6 muajsh deri në moshën 93 vjeçare. Asnjë kriminal serbi i dënuar. Kalojmë të 2 maj i vitit 1999, masakra së Shqipërisë në Voshtre, 116 vrarë civil shqiptar, asnjë kriminal serb i dënuar. Shkojmë të 17 prill i vitit 1999, masakra në Poklekun e Vjetër të Drenicës, heroike, 48 të vrarë, 3 të zhdukur, nga 10 muajsh, 2 vjeç deri në moshën 75 vjeçare. Të dashur vëzër motër, në masakrën e Poklekut të Vjetër të Drenicës, imagjinojeni, prej 28 vrarëve, 25 janë fëmijë, 22 janë vetëm familjes Muçollë. Kurrën e kurrës nuk është akuzuar deri sot se 22 vjet, asnjë kriminal dhe lere më për të dënuar. Pastaj e kemi edhe masakrën e Kaçanikut, me rrëthin 57 civil vrarë, asnjë kriminal serb i dënuar. Në Honën e Elezit janë 9 vrarë, asnjë kriminal serb i dënuar. Në Kralan, komuna e Gjakovës, ku janë vrarë shumica e banorëve të Klinës, sepse kanë qenë të strehuar në Kralan, janë vrarë 85, por edhe më tutje janë një numër i madh tyre janë të zhdukur. Asnjë kriminal serb. E kemi edhe, është me interes për opinionin edhe shqiptar, edhe për miston ndërkombëtar, kudo që i kemi, që t'i njoftojmë se janë vrarë edhe 155 dëshmor të humanitetit të shoqatës në Nataresë, të cilë, unë e shumë shpesh e them, logistika numër një ushtrisë lirimtare të Kosovës ka qenë në shoqata në Nataresë, sepse nuk në ka lënë të vdesi murie, dhe në ka furnizuar me barna, me ushqime, me ilaç, me vesh, me mat, me të gjitha, dhe më thonë janë 155 dëshmor të humanitetit të shoqatës në Nataresë, 20 prej tyre dhe sot e kësaj vite e zhdukur. Asnjë kriminal serb i akuzuar dhe i dënuar. Me 15 prill 99 në Rezallë të Drenasit, janë vrarë 95 civil shqiptar prej 7 vjeçë deri në 87 vjeçë, 3 të zhdukur edhe sot e kësaj vite. Me 25 mars 1999 fshatin Fortes, ish Bellacër Karavecit, janë vrarë 62 shqiptar civil, asnjë kriminal serb i dënuar. Pastaj e kemi edhe Krushën e Madhe, për cilën kam bërë edhe film dokumentar, që jo përmenda pak më herët titullin e filmit, që është promovuar gjithan dhe Evropës dhe botës,
të shmite heshtura, që është film që t'len, t'len pa frym, më 26 mars 1999, në krushën e madhe, të madhe të këshin hoti, të komunisë Rahovecit, janë vra për një dit, 221 shqiptarë cilin. Sot e kësaj dit e 64, janë zhdukur. As një kriminal sërbi dënuar. Me 14 maj 1999, në fshatin qësht 5, 22 shqiptarë vra. As një kriminal sërbi dënuar. Me 31 mars 99, në fshatin Pastasel të Rahovecit, 106 shqiptarë të vra. As një kriminal sërbi dënuar. Pas taj e kemi edhe në prill majt vitit 99, fshatin Ljubenis 5, 80 vrarë, as një kriminal i dënuar. Në fshatin Pavland 5, 12 vrarë. Me 14 maj 99, masakra 5, kjo konsideruat, në fshatrat Zahat, Qyshk dhe Pavland jenë vrarë, 82 shqiptarë civil, as një kriminal sërbi dënuar dhe i akuzuar. Pastaj i kemi edhe masakrën e Slovisë Lipjanit, ku janë 22 shqiptarë të vrarë dhe të masakruar dhe as një kriminal, as i akuzuar dhe i dënuar. Gjithsesi, duhet të përmendim edhe 29 marsin në vitit 1999, masakrën e Belegut në Dishan, 29 vrarë shqiptarë civil, as një dhe i akuzuar. Më 26 mars 99 ndodhë dhe masakra Suarekës, këni ndëgjohet gjithë për familjen Berisha, 48 njerëz vranë nga familje Berisha, vetëm fëmi për e të mdhejtja, as një kriminal së është akuzuar dhe së është dënuar. Dhe prandaj këto janë, dhe më thanë, jo të gjitha, por disa prej masakra të mdha, sepse e thashe dhe në fillim, 660 vareza masive janë dënuar dhe thua se këto, këta njerëz, këta fëmi, këta burra, këto gra, këta njerëz, këta plesh, këta invalid që ka pas, edhe për i tyre invalid, thua se kanë qenë zësh dhe të pulave, dhe me të të sinë matë mdha, matë madha, janë masakru, plot për i tyre, janë djeg, janë karbonizu, dhe ju e dini fort mirë që fondi humanitari Natasha Kandishit ka bërë shumë për të zhvulluar këto krime dhe këto barbari dhe, për fatë mirë i ka zhvulluar një numër të konsideruashëm për tyre, vendet e vendodhjes së njerëzve të ashtu quajtur të zhdukur, idin Serbia poshtuese mirë, edhe më tutje vazhdan të bëjë tregti me eshtrat e njerëzve tanë, me më shumë se 1450 për tyre, dhe Evropa demokratike vazhdan të negocioj, i bën presion shqiptarëve, me çdo kusht të negocioj dhe t'i ulë në një tavolinë viktimin dhe kriminalin, dhe prandaj konsideroj që duke i qitë në tavolin në instancët të drejtësisë ndërkombëtare, gjithë dhe fakte, këto argumente dhe këto dëshmi që do t'i zbërthej më njerë pas me edhe profesor doktor Kemal Shashiri, bashkëlëftetari im, nuk do në shumë komenta, vetëm të sistemohen të përgatiten në këtë akuzat dhe të dërgohen në adresën e duhur në drejtësinë ndërkombëtare të Tribunalit të Hagës dhe unë konsideroj që Evropa nuk do të ketë stabilitet kurën e kurës, derisa nuk e ullë në bankën e të akuzurve Serbin pushtuose për gjenocidin mbi shqiptarë. Sepse është vërtetuar me shrekuj që shqiptarët janë edhe popull faktor stabilizus në Evropë edhe faktor destabilizus. Faktor stabilizus nëse trajtohen si qytetarët rendit parë, si gjithë qytetarët e tjerë të Evropës demokratike, dhe nuk diskriminohen, nuk shkelen, nuk fyen, nuk ofendohen, nuk poshtrohen, nuk llogaritën qytetarët e rendit dytë, dhe faktor stabilizues nëse vërtet trajtohen ashtu si që meritojnë, si të gjitha, si të gjithë popujt e Evropës demokratike. Dhe prandaj ju faleminderit shumë të dashur vëllezër motra, të nderuar miq, për kohën që na e kushtuat, për vëmendjen dhe për kushtimin tuaj që ti dëgjoni këto fakte rrënqitëse, por janë realitet i hidhur dhe tragjik i historisë tonë më të re, i historisë tonë më të përgjakshme, por pse jo dhe krenare, sepse me gjakun e djemve dhe vajzeve tonë më të mira, me dimen që në edhe në ndërkomtarët, në vesën të ishte e të bashkuar të Amerikës në krymë në atën, edhe me ndimin e Zotit, edhe djemve tonë më të mirë të ushtrisë lindarët Kosovës, ne arritëm në këtë pikë që ta shlirojtë Kosovën, por rrugë e bashkimit komtarët donë edhe më të utje,
sakrifica, por shpresoj jo më me pushë në dorë, por me laps, me ekonomi, me arsim të përparuar, të avansuar, me shëndetësi, me këtë formë të përparimi dhe të avansimit që ne bërit mundur, dhe ju një dashur, profesor doktor Fadil Qitaku, që ti zbërthejnë këto fakte, këto dëshmi, edhe për mes kësaj ligjërate në platformën online, kështu që falim derit shumë, u jam mirë njës për vëmendje të duaj, do të jemi së bashku deri në fund të kësaj ligjërate edhe të kolegëve të mi, profesor Kemal dhe profesor Fadil. Shumë faleminderit, profesor Plana, që me sole gjithë këto fakte që janë të hidhura, por janë një dëshmi që nuk mund të anashkallojmë natyrisht. Faleminderit shumë. General, gati jemi, edhe një minut me këtë orën e Zvicrës, po fillojmë. Unë jam i gati. Po, si çdo herë, jemi duke incizuar edhe këtë pjesë, kështu që kemi derin të ndëgjojmë ligjëratën tuaj profesionale të bazuar në fakt të shkencore, që nga shërben, që gjithë neve e mësojmë të dimë se si definohet krimi dhe gjenociti. Atëherë, general inderuar, jola për juve, shumë faleminderit. Faleminderit, profesor Fadil, për gjithë këtë punë që po boni, faleminderit në Nusret Plana, profesor, i cili po e boni punë kolosale, në lidhje me zbardhjen e krimit dhe gjenocidit dhe kontributin që po jep këtë historinë tonë moderne. Unë i përshëndes gjithëve që ne vjenu duke na përcjellur dhe kam nderin dhe respektin që jemi së bashku sonte, besoj nuk do të jem shumë i gjatë, por në mbështetje kësaj teme, këtij prezantimi që e bëri profesor Nusret Plana, une vetëm do i dha disa sqarime, shpjegime, në kuptimin teoriko-shkencor juridik për krimin dhe gjenocidin. Andaj, qysh në fillim, vetëm dua t'ju përkujtoj se qka është krimi. Krimi është një vepër rëndë penale dhe është e denueshme me gjitha rregullat, konventat dhe ligjet kombëtare e ndërkombëtare. Kurse kriminali është një pjesë e një grupit kriminal i cili kryen vepra të rënda penale. Drejtësia pozitive penale në kuptimin dhe që e trajton në mënyrë dy pushtetësh apo tri pushtetësh nuk e njeh nocionin e krimit, por disa vepra penale kundër vlerëve të mbrojtura me drejtën ndërkombëtare dhe në harmoni me traditën gjithsesi e quajnë krim të luftës. Si pas analogjis, apo ngjajshmëris, apo krahasimi, kriminali do të ishte kryrësi i veprave të rënda penale që kualifikohet si i tillë. Mu për këtë, në këtë komunikim të sonte që po bisedojmë, edhe tutje kemi mundësi të bëjmë pyetje dhe diskutojmë me plot të drejtë dhe me kompetenca për çështjen e shtruar e ndërlidhur me krimin dhe gjenocidin e i cili ka ndodhur në Trojë të ish jugosllavisë, në veçanti në Kosovën tonë apo në vendin tonë. Është imperativ i kohës së kur këto do zbardhë dhe zbulohen, sepse koha do i qëtë gjitha, por ne duhet jemi më vigilent dhe duhet jemi më të kujdesur, më të angazhuar që të zbardhën e në veçanti gjenocidi i qëllimshëm për çka do të flasëm tutje. Për shembull, kryerësit e veprave të rënda penale, pra krimi dhe gjenocidi, që është kryer në Kosovë gjatë vitit 98-99, e dëgjuam nga profesor Nusret Plana
dhe mbi bazën e atyre dhënave, dëshmive, fakteve, informacioneve, statistikave, është vështirë që një person që e ka gjakun e shqiptarit ndamar, mos të emocionohet, por si do qoftë, ne po vazhdojmë tutje. Elementet dhe gjenocidit. Gjenocidi shprehet nëpërmjet disa elementeve të saj. Ai është krimi I cili është I ndërlidhur me kriminalin apo me grupet kriminale, krimi kundër njerëzimit dhe zhdukje e grupit të mbrojtur. Kjo është gjenocidi që me elementet e veta edhe I ngërthën në veti këto elemente dhe për atë quhet gjenocid. Por është një nocion tjetër se quhet gjenocid I qëllimshëm, por do të ma vonë do të vim edhe tajo. Pra, nocioni I krimit luftës, në kuptimin e gjë, përfshin gjitha veprat e rënda penale që kanë ndodhur gjatë luftës dhe në të ndërlidhura me luftën. Në këtë formë I kuptuar nocioni I krimeve të luftës shpeshherë pra edhe në biseda në mërzveti ne kur trajtojmë e gjenocidin, krimin e luftës dhe e përdorum këtë termin edhe formalisht apo ma mirë me thonë zyrtarisht që përfrim krimet e luftës kuptimin e ngusht fjales krimet kunder njerëzimit apo edhe krejt fund gjenocidin. Shkeli e rënd, konetat Gjeneves dhe konetat tjera ndërkomtare statutit Romës e tjera për mbrojtjen e viktimave të lirisë të luftës, prej vitit 1929, si dhe krimit kundër paqes. Edhe Kosova, fatkeqësisht në ligjet e saja I ka, edhe viteve të 90-ta, sikur edhe në vendet tjera të Ballkanit, përëndimor, në fund shekullit 20, ka qenë një prej poligoneve matë ashpërta për kryerjen e gjithë të këtyre veprave dhe krimeve të rënda, cilat I parashes statuti ndërkombëtare I Romës dhe gjykatës ndërkombëtare, por edhe statuti ad hoc I gjykatës se për shembull të ish Jugosllavis, por edhe ligjet tona apo kodi penal I Republikës të Kosovës. Çka është gjenocid? Vetëm ta shpjegojmë me fazat e tij apo me veprimet e tina. Çdo person, apo çdo kush, juridikisht, që me qëllim, pjesërisht apo plotësisht, e zhduk një grup nacional, etnik, racor, apo gjinor, apo religios, çdo kush që urdhëron që antarët e ati grupit e vritën apo të zhduken, apo të ju shkaktoj plagë të rënda trupore, ose të ju shkatroj gjendje trupor dhe ato shpirtëror apo mental, ose që popullata me dhunë të zhvendoset, sepse zhvendosja hin në kuadër gjenocidit absolutisht. Pa zhvendosje, kishte me qenë ma vështirë të flitet për gjenocidin, ose që grupi të vëhet në një situatë aq të rëndë, në dhe aso kushte shjetese, cilat do cilin deri tek shfarosja e pjesme apo shfarosja e plot. Ose të aplikohen në masat e atila, të cilat pengohet lindja apo nataliteti në mes të antarëve të grupit. Ose që çdo kush I cili mund që me të njëjtin qëllim e kryen ndonjë prej këtyre veprimeve, duhet të dënohet me burgim më së paku 10 vjet, më së shumti me burgim të përjetshëm. Shkojmë tutje. Që një veprim të I trajtohet si nocioni I gjenocidit, nuk mjafton që vetëm të vërtetohet që veprimi, si vrasja masive ajo, ka ndodhë. Nuk është vetëm statimi apo vërtetimi që ajo ka ndodhë. Definicioni I gjenocidit, si kur edhe çdo tjetër vepër penale, e rëndë, ne kupton dëshmim apo argumentimin e qëllimit. Ku ka qenë qëllimi? Mens rea, thonë gjuhën latine.
e cila në rastin e gjenocidit e ka kualifikimin të posaçëm apo të veçantë. Për gjenocid nuk mjafton edhe vetëm qëllimin ta kesh, apo qëllimi i duhur i nevojshëm për kryerjen e cilit çdo akt. Qëllimi për vrasje, shkaktimi i lëndimeve trupore, mendore e tjera etj. Por ato akte duhet të jenë për cilëra me qëllimin e posaçëm, të veçantë, specifik për zhdukjen e një pjese të grupit racor, duke pasur parasysh racor, nacional, etnik apo religjioz, duke pasur parasysh që grupi është objekt i mbrojtjes nga gjenocidi e jo nga individi. Vrasja e individit vetvetiu nuk nën kupton gjenocid. Për shembull, në rastin e vrasjeve masive të banorëve, të cilët i takojnë ndonjë grupi, vetëm nëse bën ma fadil çitro ma kënë me shtyn. Nëse në rregull, në rregull. Pra, në rastin e vrasjeve masive të banorëve, të cilët i takojnë ndonjë grupi, që me qëllim ndaj tyre kanë bërë pastrim etnik, por jo dhe zhdukin e grupit si tërsi, realisht bëhet fjallë për nga një aspekt, juridik, apo për krimin e zakonshëm, kundër njerëzimit e jo për gjenocidin. Rast të tila ka pasur në luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës, si shembull për e marë, për një ushtar të vrarë nga ana armikut, armiku ka tentu që t'i vret 10 ushtarë tonë, në pamundësi që t'i vret 10 ushtarë tonë, atëre ai i ka vra civilit e pambrojtur duke i pushkatuar me dhjetra në shenjë hakmarrje. Shkojmë tutje. Shpesher është vështirë të argumentohet se në një vepër e në logaritë të ndonjë grupi ka ekzistuar qëllimi i zhdukjes. Vështirë është ligjërisht, vështirë është se mungojnë dëshmi faktat ato që i tha dhe profesori Mahere, që kërkush si ka ngritë. Të ngoni grupi të akuzuar apo që e ka ekzistuar qëllimi i zhdukjes. Për gjenocidin mund të flitet vetëm nëse ekzistimi i qëllimit zhdukjes dëshmohet për të një dyshimi të arsyeshëm, edhe ma tutje që një dyshim i arsyeshëm ka ekzistuar. E qëllimi është i mundër të dëshmohet me dëshmitar, dokumenta, deduktimi i kuptueshëm, me shumë fakte e tjera, me prova materiale dhe ato personale. Prova personale janë gjithë dokumentacioni dhe materiale, gjërat, sendet, mjetet, armët e tjera. Sa i përket konventave ndërkombëtare të definimit krimit dhe gjenocidit në vazhdim, vetëm dua përkujtoj disa prej tyre. Definicioni ndërkombëtar i gjenocidit është dhënë në nenin 2 dhe në nenin 3 të konventës ndërkombëtare mbi parandalimet dhe dënimin e gjenocidit që nga viti 1948. Neni 2 përshkruan dy elemente të krimit dhe të gjenocidit. Është elementi mental dhe elementi fizik. Çka do të thotë elementi mental? Do të thotë qëllimi që plotësisht apo pjesërisht të zhduket një grup nacional, etnik, racor, religjioz. Kurse elementi fizik, pa cilin s'mund bëhen dëshmit, a i përfshin 5 pjesë të tjera të përshkruara në seksione pri A deri në C apo D. Neni 3, gjithsisht i konventës ndërkombëtare, përshkruar me 5 forma dënuese të krimit gjenocidal. I përshkruan 5 forma, pra për gjenocidin, për konspiracionin, për nxitjen në gjenocid, për tentimin për gjenocid dhe bashkëpunimin në gjenocid. Shkojmë tutje, pjesë të konventës për parandalimin dhe dënimin e gjenocidit. Neni 2, pra e pam, në këtë konvent gjenocidi do të thotë cilja do këto veprat kryera me qëllim që plotësisht apo pjesërisht të shkatrohet të zhduket grupi nacional, etnik, racor, religjioz. E së pari, vrasja e antarëve të grupit, të popullatës caktuar. E dyta, shkaktimi lëndimeve të rënda trupore, mendore, shëndetësore, pra antarëve të grupit të mbrojtur.
së treti në nënçmimi i qëllimshëm I grupit me kushtet jetës cilat shkaktojnë zhduken e plot apo të pjesme të grupit. Se katërti vendosje e masave me qëllim parandalimit të lindëshmeris apo natalitetit në kuadrë të grupit që u përmend u cekë më parë. Dhe spest e pesta zhvendosja apo ndarja e detyruar e fëmijëve që u përmenden statistika nga një grup në grupin tjetër. Këto janë ato 5 pra elemente që përshkruan konventin paragrafin 2. Disa nocione në lidhje shkencore, lidhje me krimin gjenocidal. Qëka është krimi edhe një herë e përsëris? Planifikim apo nxitje në gjenocid. Bile para se vrasja të filloj apo të ndihmohet kryrë e gjenocidit, sepse është vepër apo krim edhe gjenocid me dashje. Edhe e planifikuar. Pjesë të krimit përfshin, pra si pas kësaj, planifikimin, nxitjen e drejt për drejt, apo publike, në përmes radio, në përmes mjetet informimit e tjera tjera shtypi, tentim kryerjen e gjenocidit dhe pjesëmarrja apo bashkëpunimin e gjenocid. Këto elemente që nduki po përsëriten, po çdo njëra e ka vendin e vet. Vepra denuse jenë pjesë tjetër e gjenocidit, nëse jenë kryrë si pjesë politikës, që të zhduket apo të shfaroset ekzistimi I grupit, apo I një pjesë të popullatës ajo që ka ndodhë të këne në masakrat tonën në Kosovë. Vrasje antarëve të grupit përfshin vrasje direkte dhe veprimet cilat shkaktojnë vdekin. Shumë e thjeshtë. Shkaktimi lëndimeve të rënda trupore dhe mentale. Përfshin nxitjen e traumës të antarët e grupit. Të grupit përmes torturave të shumta. I kemi psu edhe ne në Kosovë. Dhunime, dhunë seksuale, detyrim për konsumim, për përdërim drogës, konsumimi e drogës, dhe gjymtimit, apo na thojmë ka herë, sakatimit, gjymtyr e trupit të këte, i kemi po edhe të profa, kur I spjegoj. Në nështrimi I qëllimshëm, armiku që dëher e ko qëllimin ta nështroj, ta përbuz kundrështarin e ti, apo atë që ju ka kundërvy. Grupit në kushtet tila jetësore, duke në nështruar atë grup, duke logaritur, që kjo do të shkaktoj zhdukin e poplit. E kjo përfshin paksimin e burimeve për eksistencën fizike të grupit në fjalë. Sikur se janë, uj I pastër. Nuk ka uj e nali ujtë, s'ka uj. Ushqimi esencial, pa cilin nuk mund bjetohet. Vesh mbathja në dimnin dhe kure ka profesor në Sretplana, ju flet Kosovë e Lirë, a ju ka qenë 4 janar, dimen I madhë, fëmija ton, grat tona, burat ton, ushtar ton, me thonë, deshe dafa. Hapsirat e banimit, që I shkatroj, kjo është gjenocidi, të gjitha, mos me pasa shku me u vendut, apo edhe shërbimet mjekësore, deri në atë mos gjenocidi, dhe krimi gjenocidal sërb ka shku të këne në Kosovë. Shkurtimi I asaj jetike apo jetësore që është esenciale për të jetuar e mund të jetë morrë rezultatet të grurit apo korrjeve gjatverës I merr ato plen edhe pa buk bllokimi I dërgesave humanitare siç ka qenë tek ne shoqata bamirëse humanitare nën Tereza po mos ishte ajo shoqat në Likoc nuk kishëm çka me ngron mbyllja në llogoret koncentrimit, siç ka ndodhur edhe në luftë Bosnjë, por edhe tek ne që neve na I ka marr burra, gra, fëmijë dhe I ka dërgu për Serbinë, për burgjet e tyre. Zhvendosja e detyruar apo deportimi nga vendi. Kto janë ato disa nocione lidhur me këtë. Parandalimi I lindjeve që sidomos karshi neve apo për neve armiku e ka bërë. Përfshin sterilizimin e dhunshëm, besoni që edhe kjo është tek gjenocidi element. Ndalimi I dhunshëm I shtatzanis tek femnat, tek grot. Ndalesa e martesave. Sepse, supozohet një luft nuk kryet për një muje dy, kryet 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet, ato e në poka, tek ne fati deshti dhe në prini fati dhe u kry. E tash,
për grupet e mbrojtra do t'i spjegoj njërë telegrafike. Qka do të thotë, qka në nënkuptojmë me grup nacional, që ajo është I pari të gjenocidit. Në nënkuptojt grupe personave apo individve, identiteti I të cilit është definuar me shtetësit përbashkët, shtetësi kosovare. Me grup etnik, në nënkuptojt grupi I personave apo individve, identiteti I të cilve është definuar me gjuhën, kulturën, traditat dhe trashëgimin e përbashkët. Kjo është grup etnik, etninja e jonë. Me grupin racor, në nënkuptohet grupi I personave apo individve, identiteti I cilit është definuar me karakteristika fizike, raca, e bardh, e zezë, e tjera, trupi, e tjera, e tjera. Me grupin religioz, çdo kush ka të drejtë dhe ka besimin e vetë, në nënkuptohet grupi I personave apo I individve, identiteti I të cilit është definuar me religionin e përbashkët, besimin, doktrinat dhe praktikimin ose me ritualet. E disa veprime tash në kuadër këtyne 4-4 orëve këto. Vrasja antarëve të grupit, shkaktimi lëndimeve të rënda trupore këtyre, vendosja e masës me qëllim paradalimit linçmërisë dhe zhvendosja apo ndarja detyruar e fëmijëve nga grupi në një grup tjetër. Shkojmë tutje. Zakonisht njerëzit kanë lindur në këto katër grupe dhe këto nuk janë ndryshueshme, nuk mund të ndryshojmë. Disa ndryshime mund t'i bëjmë. Këto katër grupe kanë këto karakteristikat përbashkëta, sipas cilëve individet me lindje janë në grup. Disa individ mund ndryshojnë nacionalitetin. Zakonisht njerëzit nuk mund zgjedhin identitetin e grupit. Në gjenocid njerëzit janë shënjestër për shkatërrim, jo për ata që diçka kanë bërë, po për ata se askush atë se kush janë dhe çka janë. Mbi këtë bazë, shqiptar janë shqiptar, janë të tillë dhe duhet të veprohet mbi ta. Identiteti grupor shpeshherë është mbivlerësuar nga ona e kryesit gjenocidit. E kanë mbivlerësuar se nuk duhet më dha aq prioritet cilit grupi takon, atëherë do të ndodhë krimi dhe gjenocidi. E kanë mbivlerësuar me qëllim shkatërrimin. Dhe kryesit gjenocidit në mënyrë sistematike bëjnë kategorizimin e grupe më të rrezikshme, apo krijimin e definicionit tri dhe identitetit grupor ja imponon rreziku në individit pa marrë parasysh çfarë është përzgjedhja e tij dhe cili grup I takon. Krimi gjenocidali përmban vete dy elemente, qëllimin për çka po e bën dhe aksionin, operacionin apo veprimin, mënyra vepruese. Qëllimi mund të jetë I dëshmuar në mënyrë direkte përmes deklaratave apo dokument, diktimeve. Por shpeshherë duhet të jetë I tipit të mbyllur lasin lutem largu peksoj. Sipas koordinimi sistematik të veprimit, qëllimi është I ndryshëm nga motivi. Nuk ka në këtë botë që diçka ndodh, nuk e ka motivin të lidhur dikon. E ka motivin e krimit gjenocidit motivin negativ dhe atë pozitiv. Ju lutem është pro I ndryshëm nga motivi. Individi, po e shkurtojmë pak, se këtu fjala pjesërisht është e rëndësishme, plotësisht. Individi është kriminal. Mund të jetë fajtor për gjenocid, dhe nëse e vret vetëm një person. Deri atëherë kur e din dhe e kupton që po merë pjesë në planin e madh gjenocidit apo të shkatrimit grupeve. Neni dy I konventës ndërkombëtare është përfshirë pa ndryshime në statutin e Romës, gjykatës ndërkombëtare për krime si neni 6 dhe po ashtu edhe në statutin e gjykatës ndërkombëtare për krime lufte për Ruandën dhe ish Jugoslavin 1991. Shkatrimi dramatik I Jugosllavisë ka rezultuar me veprimtarinë destruktive dhe konfliktuoze luftarake nuk do ta komentojmë më tepër, po e them që me një rezolutë të Këshillit të Sigurimit numër 827, datës 25 maj 93, e ka formuar gjykatë ndërkombëtare për ndjekjen penale për persona përgjegjës për shkelje të rënda të drejtës ndërkombëtare humanitare në territorin e Jugosllavisë. Pra, tek 93-ën është aprovuar me 25 maj. Kurse lufta, veç me 90-të nishën, kom qenë
dhe më tha, okular dëshmitar kur ka fillu në kërëtësi. Atër nuk po him në këto detale, po shkojmë tutje. Edhe kjo nuk është aqë rëndësishme, shkojmë tutje dhe të shkërtojmë pakuhen. Qëllimi e gjëzësidit në praktikën e drejtës ndërkomtare. Praktika e drejtës penale ndërkomtare, para se gjithash puna e ad hoc, se ato rezoluta për posë kësajt Jugoslavis, për ishë Jugoslavin, është sielur në mënyrë ad hoc, e lëmë Rwandën, e lëmë tjera. Kjo ad hoc në mënyrë përshpejtuar, sepse është parë, është analizuar dhe është në përfundim që të ndodhë një gjenocid përveç krimit, por edhe gjenocid në teritorin e ishë Jugoslavis gjithësirë. Në Kroaci, mos flasëm për Bosnën ku 8.000 e ma tepër marana 24 orëve jënë pushkatu, ajo gjenocid, edhe mos flasëm për gjenocidin që ka ushtruar në Kosovë. Pra, në nenin dytë konventës për parandalimin dhe denimin e krimit gjenocidal është përcaktuar me 5 veprime alternative të kryerjes. Veprime alternative. I pari, vrasja antarëve të grupit, e thamë pare, shkaktimi i lëndimeve të rënda trupore, nënshtrimi i qëllimshëm me pamje çka do të thotë, duke vendosur masat qëllim të parandalimit të lindjeve, zhvendosja të detyruar e vendarja pra e fëmijëve prej një grupi në një grup tjetër. Duhet të ketë dy elemente apo modalitete të gjenocidit dhe të krimi kur të jemi, që në kuptojnë përveç për caktimit, vërtetimit të elementeve të ti, objektivi, apo ekzistimi i një ose më shumë veprimeve kryerse që të jetë objektiv për gjenocid. E këto qëllime kanë ekzistuar. Edhe veprime mos flasëm për to që i kemi të paraqitur atë profesor Nusreti. Dhe ekzistimi elementit subjektiv. Ai subjektiv kur janë përsërat pyetje kriminali, grupet kriminale, nisit paramilitare, nisit të rregullta, nisit policore, ato janë elemente subjektive, të cilat kanë vepru me qëllim të gjenocidit. Shkatrimi i plot apo i pjesëshëm i grupit të mbrojtur, edhe këto nuk do ta shtjelloj tutje, sepse u përmend edhe prej asaj që e tham, veç mund të konkludohet se çka do të thot i pjesëshëm dhe i plot. Jënë dy gjëra aty që tash do i thënë. Kushti i qëllimit për veprën gjenocid është përmbushur kur dëshmit argumentet të regojnë se kryrësi i pretenduar, që në edhim kush është kryrësi edhe pa pretendime, sepse kemi dëshmi, e ka pas në dërmen të shkatrëj bilin një pjesë të madhe të grupit mbrojtur. Tjetër, kur qëllimi i gjenocidit ka të bëjmë e pjesën më dvogëllë të grupit, e jo në kritë grupin, pjesë e grupit për çka është qëllimi që të shkatrohet duhet jetë i rëndësishëm. Këtu, me gjitha, po e them, pjesa e rëndësishme e grupit mbrojtur, pra nuk është i mjaftushëm, i precizuar, i konkretizuar në kuptimin kuantitativ, në kuptimin e numrave, e shumësit. Kjo kryon mundësinë e interpretimit ndryshem dhe kuptimcin e komponentes kuantitative apo shumë që kanë pësu nga gjenocidi, numri i të pësuarve i viktimave. Rëndësia kuantitative vlerësohet mbi bazën e mallësis numrike ndaj pjesës pretenduese të grupit të mbrojtur. Kurse komponenta kualitative, që do të themi a dy fjalë lidhe me këtë, përket me elitën. Vetëm një shembull. Në fund të vitit 98 që profesor Nusreti e din, 8 persona të një grupi në krye me veprimtarin e shquar kombëtar Idris Recin, zhduken në drejtim Mitrovic Malzi. Ata kanë qenë të gjithë intelektual. Dhe ai grup quhet grup kualitativ, sepse është përzjedhur. Objektivi ka qenë ai grup i vogël, reprezentativ, intelektual dhe sot e asaj dite ne nuk dim se çka ka ndodhur me ta. Këtu vjen ajo komponenta kualitative, apo vrasja e profesor doktor Fehmi Agoni, e shumë intelektualëve tjerë që aty ne ju ka interesu, sepse i kanë përcjell, i kanë pas dhonat dhe i kanë zhduk.
në teori gjejmë bile qëndrime që gjenocidi për shumë dhe vrosja vetëm një antarit grupit të mbrojtur me përcaktimin e qëllimit gjenocidal apo ma mirë me thotë dolu specialist të kryërsi. Ka kë kuptim në sensin praktik është I papranushëm dhe I pasjëndrushëm. Pra qëllimi gjenocidal të kryërsi mund tjeti natyres duale si në vijim. Qëllimi I shkatrimit të më shumë antarve të grupit të mbrojtur. Pjesa rëndësishme apo më e madhe në raport me numrin e përgjithshëm në hapësirë të caktuar gjeografike. Dhe së dyti, qëllimi I shkatrimit të një numri shumë më të vogël të antarëve, atë që e tham, pjesa reprezentative e grupit të mbrojtur, zhdukje të cilëve ka ndikim dominant në mbijetesën e grupit të mbrojtur. Shkojmë tutje. Komplikimet. Kemi edhe në përcaktimin e ekzistimit të vërtetimit të dëshmimit të argumentimit të gjenocidit është jashtëzakonisht vështirë me përcaktu. Përcaktimi vërtetimi direkt apo I drejt për drejt I ekzistimit qëllimit gjenocidal në kuptimin praktik është I mundur vetëm në situatat kur të ekzistojnë dokumentet e shkruara si dëshmi apo prova personale si edhe materiale të cilat e vërtetojnë ekzistimin e qëllimit gjenocidal, si kurse jonë si në vazhdim. Planet, aktivitetet, urdhrat, direktivat, vendimet, instruksionet, proces verbalet që jonë shumë të rëndësishme, dokumentet tjera dëshmuse relevante. Atëherë ne kemi të bojmë me dëshmimin, argumentimin e gjenocidit. Së dyti, deklaratët e dëshmitarve dhe pranimit e akuzuarit. A I akuzori kur s'ka me pranu, për I kemi deklaratat dëshmitarve që e pranojnë, që në rrasin konkret e ka pasur qëllimin gjenocidal, ta kry gjenocidin, që plëtsisht apo pjesërisht ta shkatroj grupin e mbrojtur. Tjetër, argumentimi drejt për drejt është më kompleks, është jashtëzakonisht I kompleksuar dhe shumë kërkus. E në disa situata që besa edhe I pamundur për shkak të mungesës e dëshmive direkte. Arsyet cilat na drejtojnë në nxjerrjen e përfundimeve theksuara janë si në vijim. Së pari, prokuroria nuk disponon me dokumente të shkruara që përmbajnë qëllimin gjenocidal. Nuk ka argumente, nuk ka dokumente. Ekziston mundësia që ato dokumente janë shkatru, janë zhduk, janë kallë, pra ekziston mundësia reale, si dëshmi direkte, plotësisht apo pjesërisht, jenë shkatru, jenë dhe nuk jenë mon posedim prokurorit, apo të grupit I cili pretendon apo ka që me ngrit pa di. Dë, nuk ekzistojnë dëshmi, deklarata, cilat vërtetojnë ekzistimin e cilimit gjenocidit të kryërsi. Së treti, I akuzori nuk e ka pranuar se e ka kryuar vullnetin e krimit, sepse për me bo krim dhe gjenocid do të me pas edhe vullnetin. E cila manifestohet në qëllimin që grupi mbrojtur plotësisht apo pjesërisht se zhduket, shkatrohet, por pritet që nga prokuroria kompetente të argumentojë elementin subjektiv të krimit. Nga që u thamë alar, është evidente që vërtetimi I ekzistimit qëllimit gjenocidal të kryërsit është jashtëzakonisht e komplikuar, shkencërisht, praktikisht, në gjitha format, e sidomos kur e kemi parasysh pamundësinë e vërtetimit të faktave apo dëshmive, direkte qëllimit specifik për shkak të mungesës dëshmive direkte. Edhe e kemi edhe një të fundit, po ndoket, përcaktimi indirekt, apo në njërë jo dhe drejt për drejt. Tani është të kjarë dhe evidente që në munges të dëshmive direkte, apo indirekte, mësë shpeshti në lëndët konkrete qëllimi gjenocidal përcaktohet në njërë indirekte apo ndërmjetësuese. Ose në rrugën e drejt për drejt, respektivisht në nxjerrjen e dëshmive indirekte, që vinë në shprehje pesha dhe kompleksiteti argumentimit të krimit gjenocidal. Kemi të bëjmë edhe me një fenomen që profa e din, të gjithë ne e dimi këtu, e ai është ai fenomeni I tretë gjenocidi kulturor. Dhe me këtë po e përmbylli këtë, besoj që nuk e kum. Tani është e qartë dhe evidente që në mungesë dëshmive direkte apo indirekte, më shpeshtin lëndë konkrete qëllimi gjenocidal përcaktohet në mënyrë indirekte apo ndërmjetësuese nëpërmjet dikujt tjetër.
ose në rrugën e drejt për drejt, respektivisht, me nxjerrjen e dëshmive indirekte, që vijnë shprehje peshë dhe kompleksiteti. Gjenocidi kulturor. Kur është në pytje gjenocidi kulturor, është po ashtu evidente që gjykata ndërkombëtare për ish Jugoslavin nuk e pranon në kuptimin e gjërë gjenocidin kulturor. Mbetet rëpësisht të kushtet e vendosura, restriktive për përcaktimin e egzistimit gjenocidit, morë parasysh, kulturor morë parasysh faktin se definicioni i gjenocidit nuk inkorporon dhe këtë gjenocid kulturor. Une... Kemi edhe një general? Vetë një edhe një, pasëm që si shpejt, e tash, situat identike, është kur zhvendosja detyruar, apo përndjekja, apo spastrimi etnik, që tash po e përmeni, por kjo veç është do këtë ditë, unë spastrimi etnik, sa mija tha, profa inderuar, kanë shku në Malzin, Macedonin, Shqiprin, Kanaut, në Australi, që ajo është spastrim etnik, i cili është elementi gjenocidit, dhe pas spastrim etnik, bili është vështirë pak për gjenocidin dhe edhe të bisedohet, por spastrimi etnik e mishron gjenocidin dhe ajo është taman gjenocid me krim e me gjitha tjera. Pra, quhet edhe, apo spastrimi etnik si shumë shpesh quhet edhe eksploatohet në mjetet e informimit, mjetet e shkruara dhe elektronike. Dallimi krucial mes të krimit gjenocidal dhe spastrimit etnik që ndronë në atë që tek gjenocidi kërkuhet egzistimi i qëllimit gjenocidal, që plotësisht apo pjesësisht shkatërrohet grupi i caktuar, si i tillë. Dëbimi i detyruar të anëtarëve të grupit mbrojtur është shndrimi, është ndrrimi i strukturës demografike, çaj është pastrim etnik. Etniket banorëve në hapësirën caktuar gjeografike. Ajo që ka është të rëndësishme, në këtë moment, ta themi, që gjenocidi kulturor, pra, shkatrimi i qëllimshëm, i trashëgimisë kulturore, shqiptare në këtë rast historike, gjysore, fetare, të grupit mbrojtur, gjithsesi eliminimi i atributeve tona kulturore. Dhe spastrimi etnik situata caktuara që mund të merret si dëshmi indirekte qëllimit gjenocidal me supozimin që janë përcjellur me kombinim me njërën një apo më shumë elemente. Nga 5 veprimet e përshkruara të kryer gjenocidit, shkatrimi i kulturës mund të shërbej si përcaktim i qëllimit, mbi të cilën mundemi të përfundojmë nga rrethona tjera që të shkatrohet grupi si i tillë. Pra, edhe gjenocidi kulturor është absolutisht i pashmangshëm edhe për të flitë këtu. Faleminderit për mirë kuptimin, e zgata pak, por besoj që ja dolem profesor Fadil edhe ju gjithë nderuar që po na përcjellni. Shumë faleminderit të nderuar general për këtë ligjëratë jashtëzakonisht domethënse me të dhëna 100% shkencore, të cilat korreloheshin, domethënë ndërlidheshin shumë mirë me të gjitha ato fakte që na kruni profesor Lana më parë. Ju faleminderit shumë. Unë ju kërkoj edhe pak falje se do e zgjasim edhe një trut gjithë këtyne pjesë marsve këtu. Unë do filloj tani me një pjesë, do më thonë, vazhduese qëfarë kolegët e mi të ndëruar thanë me parë. Unë po ju përshëndes juve me përshëndetje nesër. Po sot edhe nesër, kolegët e mi të ndëruar thanë se çka është berë, e vërdetuan me shkenë se qëfar padrecis janë bënë dhe qëfar gjenocid është për një popullin shqiptar, por u reflektua shumë, po sa që është edhe pjese e parë nga profesor Plana, që ne si shqiptar thuaj se ja kemi futur gjumit dhe qëfar jim duke berë. Kështu që kom shkruar para në 2019 një shkrim gjuhën shqipe, shpresa avancimit të kombit shqiptar është investimi në leadership dhe në inteligencën emocionale. General, apo ndëgjohem vetëm një feedback, ati fuzë këto në vesh, ndëgjohem. Falem dirë. Unë vinë nga shkenca leadershipit, vinë nga shkenca e pedagogjisë mjekësisë, aty kom bërë doktoraturën, por duke investiguar kompetencat e leadershipit në atë fushë, ku ishin të përfaqësuara 6 shtetet më të fuqishme të botës dhe që kanë arritur një demokraci, një ekonomi
që mos të humbi shumë kohën këtu, por do më hon për parë në këtë domen u bën një studim jashtëzakonisht i thellë që ju dha German Volkswagen dhe Angla Volkswagen për parë në shëndetësi dhe në mjekësi, do më hon u bën bazat e shkencës leadershipit në këto vende. Doli ky modeli kompetenca leadershipit që mban emrin tim kjo modest, por shkenca o shkencë, dhe u publikua në gjernalin më prestigjës të botës së shëndetësisë dhe të mjekësisë, që është ndër çdo shkencëtarit të shëndetësisë mjekësisë publikoj, në British Medical Journal. Ky model përmban 63 kompetenca cilat mund të mësohen dhe janë të inkorporuara në 5 fusha. Nuk do të shkoj me qërë. Ky model është domethënë me shkarku gjithë ata që kanë domethënë që intereson, është falas në British Medical Journal, qenisht edhe ajo tema doktoraturës time, por këtu janë edhe ish profesor të mi nga Kanada dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky model, thëmë kështu me modesti, por është real, se ne do vdesim një ditë, por vepra do në mbesin, dhe unë njëhem krenor që nga granica heroike, edhe që nuk jam fare si tem kështu lokalist, sepse po i shërbim botës natyrisht, por nga granica do thot erdh modeli i kompetencave leadershipit që u kopjua nga kontinentën, mos thëm tash nga shtetet, sepse mbi 22 punime tjera, do më thonë, kanë morë yrnek, themi, po është në Marikën Latine, profesor Mano ishë një student i jami, që e bëri një punim, do më thonë, në tërë kontinentin, themë kështu, ku isha dhe bashkë autor, por ai ishte, do më thonë, shef i kësaj, me pas në kontekstin aziat, këto janë, do më thonë, vetëm disa dëshmi shkencore, që ne shqiptarët, po i kontribuim, do të thotë, botës në leadershipin ma modern, shkencor. Koha ka ikur, unë zdo të lasë për retën time, por koha ka ikur kur të tjere të thënin që shqiptarit du të mja bo një karik me atë vrimen. Kështu që armiku shekullor në të matët, këtu jena, do më thonë, i kem të regu shumë mirë me pushk, ku ta kolegë të mi kanë qenë front, ku unë me kolegë të mi këtu nga Zvitra që isha koordinator për qeshtjet e shëndetsis, e thëmë për herë parë publikisht kështu, por me miliona jenë shku barëra dhe mjetët tjera medikamente, po dhe tjera mjetët mjekësore, i falëndëroj shumë nga zemëra kolegët e mi Zvitran dhe Gjerman, natyresht ata shqiptarë në rrëthorë, i sokun, prenen, grunë time, Brigitin, Lovën, Tahirin, Bashkimin, më të rëgëm të rinë shumë të tjerë, kur pa i për men këto që ju ndihmun, këtyne luftetarëve të liris, profesor Planës, general, shaqirit shumë të tjerë. Kështu që ende nuk e kemi përfunduar, ne po mundohemi tani ajo me pushë ka i, kërë si që thamë kolegët e mi profesor të nderuar, por ne kemi bërë që tani me kokë dhe me lapsë. Modeli dyti i leadershipit që dhe më thonë ma ka plëcuar zemrën të ndrejten, është publikuar në 2020, u s'pashku me kolegun tim Hetem Ramadanin, cilin e përshëndes nga këtu dhe e falenderoj shumë çfarë ka bërë edhe në ato kushtet e vështira të luftës me gjithë çka ka pas, janë dëshmi edhe ato natyrisht, dhe kemi publikuar në International Journal of Organization Leadership në Kanad, këtë modelin e dytë kompetencave leadershipit, që quhet ky modeli kompetencave të leadershipit drenica, pra që ka bërë përgjithshme rinë e këtyre kompetencave të leadershipit që ndërko mrena 3-4 mujve që ishte pashtë dikon afë 1.400-1.500 shkencëtarëve të me kishin lexu dhe të cituhet. Vetëm shkurt që nuk do të futem në detaje këtu, por ka ardhë totalisht rastësisht si them në mënyrë të randomizuar i kemi bërë pa qëllimshëm, ja kemë dhenë dhe më thonë, 63 kompetenca të modelit para prak, në dodi 25 në falit që mund të aplikohen gjdo kun, dhe në dollë, su kuna me pa di zoti për mëne me qenis mirë, në dollë në gjumën angleze janë këtu fjallë si shifet, dhe që të regojnë dhe më thonë shumë mirë emrin drenica, si thashon një ditë dovdes, si kurse gjithë jetë trupi është i vdekshem,
por modeli kompetenca leadershipit Renica do të jetë dem babadem në shkencën e leadershipit botëror më të sofistikuar. Vetëm disonacione rrëth leadershipit, leadership nuk është ai dhe më thonë që ka një pozit, po që edhe që jemi mësuar të shiqojmë në për politikë, se fatkesish nuk po të regojnë kompetencat e leadershipit, u po edhe me të gjithë faktografin që në puni profesor Plana këtu, pro ku vlosëm për leadership, ne shkencore dhe leadershipit, thonë që është një proces që ne të ndimojmë individit që të ngritet, individit apo grupët për të arritur qëllimet e caktuar, po jo qëllime qëllime regresive, qëllime genocidi që dy shkencëtarët e përmendur me lartë shumë mirë dëshmuan atë, por që të bëhet, dhe më thonë, diçka që të ndihmohet njerëzimit. Ne mundohemi që me anën e leadershipit të ndihmohet njerëzimit, të rritet, dhe më thonë, të ndihmohet masaj ose ajë të rritet të plëcoj ato qëllimet e veta që të shërbej njerëzimit në tërsi që shqemi duke bërë edhe këtë moment. Ku flasim për kompetencë është një aftësi e rëndësishme e një individi për ta bërë një punë, domethënë të mirë, një punë të perfektshme në atë domen që ajo se ai është i specializuar. Ku flasim për inteligjencën emocionale është një aftësi e një personi për të menaxhuar emocionet, sepse Zoti natyra na ka dhënë trurin që biologjikisht me shiquar, është pjesa dërmuese ka të bëjë me emocionet. Ndaj ato është më rëndësi që ne ti dim se cilat janë ato dhe ti menegjojmë. Vjen fjalla janë liderët e lindur apo janë të verë, unë ko marrë këto fityra emblematike të kombi tonë, sepse ne nuk kemi nevojt marrëm yrnek dikun tjetër, mund kanë inspiruar këta të katër, por natyresht edhe njerë si profesor Plana, General Shaqiri e të tjerë, që gjatë periudat ndryshme kanë ditë se çfarë bënë. Pra, duke filluar nga Skënderbeu, e me pas edhe dërit duke shkuar natyresht e madhja Nana Teres që literatura e leadershipit, do të thotë në këtë pjesën moderne nuk njef ndo një lider ose lider tjetër që ka kompetenca me të avancuara se që ka pas Nana Teres për shambull. Të madhe na dëmoqin natyresht që kur të tjertë ju friksoheshin tënin që jëmë shqiptar, a ju kalzojke pushtuësve serbse dhe më hëmë këtu jim dhe nuk dërzohëm. Ku i thot nënës vetë, thot nëna i thot këtina, po mune nënë analfabetet që të rëgën të paca Adem, thot birë thot kapjë nënës Shqipërisë o një ditë mund të vdes. Me pas Adem i ri natyresht që e kthev historinë e poplët shqiptarë për 2000 vjetë për para, ku si që tha dhe profesorin dëruar u sakrifiku me 65 antarë të familjes. Pra, ndikimi i inteligjencës emocionale në leadership natyrisht është shumë rëndësi, po e citoj këtu një thënie të Einsteinit, ne nuk mund të zgjidhim problemet me të njëjtën kukë që ka krijuar ato. Ndaj, edhe ne jemi mbledhur njerëz intelektual të këtij populli, të gjithë njerëz punëtorë që me njerëz, domethënë, përfitojmë bukën e gojës, që shiqojmë se si mund të ndihmojmë njëri tjetrit, po si mund të ndihmojmë edhe kombit. Ne kemi jashtëzakonisht shkencar eminent në tërbotën, se jemi duke munduar që t'i bashkojmë natyrisht, sepse ata shërbejmë njerëzimin në tërsi, por mund t'i shërbejmë edhe rranjeve tona, dhe ma thonë duke më përfasu mua dhe këtu natyrisht si individ. Definicion e inteligencës emocionale është si ta trajtojmë vetën tonë dhe si ti trajtojmë marrëdhënjet tona me të tjerët, sepse ne si njerëz jemi shumë të mbarur nga konteksti social natyrisht. Se është inteligenca emocionale me rëndësi, vetëm disa inserte, ne kemi shumë simpati me këtë futbolerin Zidane, ku më padhim zemra që ja dhanë ku e provokoj kë italiani natyrisht që me të gjithën që ka merituar, por Zidane në të këpat merituar të merte një karton të kuq në atë botnorin që ajdojnë të ta përfundon të karjeren e vetë. Daja është më rëndësi që të këtë investojnë. Tyson, ja homër veshën, Hillefield në duke të quaj kë, i kushtë një 2 milion dolar plus se sankcionon. Gjaka që është një që së pashko me shaqirim, por edhe me shumë dhe tjerë, me kanë, dhe më thonë, ngrit moralin si në Zvicër, si në tërbutën shqiptare. Fatkesisht që nuk mundit për një kodë vogël të manegjaj emocionet që këtë këmë shkru në Gjermanisht që një gazetë tonë të
duhet që ta jap atëshiritin e kapitenit, do thotë, janë çaste normale natyrisht që nga një herë ne nuk mund t'i menagjojmë emocionet, por përse ka inteligenca emocionale rëndësi dhe përse ku mbyjnë duhet të investoj duke filluar që në momentin kur fëmijë vjen në këtë botë, në parashkollim, në shkollimin ciklit të mesëm, në atë universitar, pas universitar, në përpunë, në përpolitikë, çdo ku duhet të investojmë, sepse shkenca po na tregon që është një predikator që suksesin, dhe më thonë rrimjen si individ, në familje, po edhe në shoqëri dhe në punë, profesionalizëm, në asiguron të edhe deri në 90%. Fatkesisht, deri me tani, shkollat në të gjitha vendet e botës, duke mos i përjashtuar dhe të Zvicrës, e kanë anashkaluar këtë. Modeli unë i kompetenca të leadershipit është në këtë tonë, vetëm ta dhe më honë krasohet shumë mirë me këtë Golemanit që aja është shkencëtar inteligencës emocionale, dhe ka një korelacion që më shkoj për shkurt në detaj këtu, por dhe më thonë nuk mundet asë kusht jetë lider ose lideri denjë dhe kompetent, ne i quem lider kompetent, nëse nuk e ka të avancuar një inteligencë emocionale. Shqyqohet, këtu është një studim jashtë i madhë, dhe më thonë që është bërë një meta-analizë, dhe më thonë se sa javlen që ne të investojmë në inteligencën emocionale, rritja, dhe më thonë, e aktive emocionale dhe sociale 22%, gjitha e të lovi që përshkon, dhe më thonë, e parlamentet e Shqipërisë, të Kosovës, ku asë njënën nuk e ndëgjohë njërin tjetërin, ka plëtsisht 100% dhem me inteligencën e ullë emocionale, ku këj nocion asë që shumë pak dëgjohet në botën shqiptare, por tër bota ka nevojt mësojnë nga kjo. Që më shkojnë me gjitha, po edhe në rritjen akademike do të thëtë notav e kështu më rratë. Ne falë këty në zhvillimit të teknologjisë kompjuterike, ne mundësojnë që brenda një ditë edhe të shqyqojmë një qelizë se qëfa po përbëhet me këtë, pra do më thonë shumë, ato teoritë të ashtu quajtura të leadershipit që kanë qenë me mira libra, kanë betur gjepura, sepse ja kanë futur shumë këtë, neve në Akademi Shkenca të Leadershipit, por edhe disa institutet tjera në tërë botë, neve në interesën 100% që ka bëndët me trumë, dhe këtë tja shpjegojmë dhe më thonë popullit, sepse kemi për detyrë. Do të shifet, këtu shifet në disa qeliza për shambull, dhe këtu ndërlidhe që thash me parë, zdua shkoj shumë në mjekësi, së në biologi, por kjo është një qeliz dhe shifet trurore, dhe sa shumë mund të ndërlidhet me qeliza tjera të trurit, do të thëtë varet se qka i qëjmë trurit. Kolekte mi për para falen për genocidin dhe qka ju kanë fut kriminellet si Milošević ose Hitleri, do më thonë në trun njerëzët vetë, kur ai i fundit i pat grumulluar, isha studentën Prishtinë, 1 milion njerëz aty ofër Prishtines, do të thëtë që javë ju qitë ke hmi syve si tonë dhe trurit. Dhe më hëmvarët na qka i qesëm trurit. Dhe na si kom shqiptarë, ilon të ujtë tjertë, na duhet qka përdoj me ushqy trurin tonë. Nëse ushqy në diqka të mirë, ndërlidhen sinopse të reja. Dhe më hëmë këtu ndërlidhe si shëf, ndërlidhen të reja dhe delë, shkon duke ushqy e raj. Kurse ato veset e këqia shkon duke humbur. Më rëndësi është që ne të dim që këturi jonë ka pjesën dërmuese ka të bëjmë emocionet, që qifet i kemi më brenda 200 sekundeve, i kemi 50 milion bits informacionet që vinë, dhe më thonë duke nga trupi vetë, por edhe nga shqisat naturisht. Kurse kjo pjesë racionale që bëjtojmë prefrontale, është shumë e vogël dhe shumë pak informacione vinë. Ndaj duhet që ne ma shumë të investojmë në menagjimin e emocioneve, që qifet këtu truri do nxëherë siguri naturisht, dhe po të abem një krahasim, pjesa biologike të urit është si kurse një rrugë e qumshtit, kurse pjesa racionale është si 1 meter kub. Pro këtu në duhet neve të investojmë dhe kemi të ardhme në Evropë në botë ku dhe qoftë 100% të sigurët. Këtë une ja garantoj me kokën time, jo time, po gjithë shkencëtarëve dhe më thonë që janë kësoj fushë dhe më thonë që i kam bëhë këto se une që shtash kam investigu leadershipin, por inteligenca emocionale është pjesë përbërës e leadershipit, kurse Goleman është një prej guruve të soj pjesës të inteligencës emocionale, por edhe një kolegi e Mark është tani në është i drejtor është në Yale University në këtë pjesën inteligencës emocionale. Qka është më rëndësi që truri jonë, pjesën dërmunëse në trurin tonë është
bazohet në nën vetjen, do më thonë shumë informacione shkojnë asaj, besa dhe ndihmojnë në vendimarje e kështë më radhë. Ndaj kemi edhe shumë nevoj që si të mundëm na këtë gjigant të më thonë të pasuris dhe të pjes në nën vendje që kemi marrë përri ku kemi qenë në barkë të nanës, që këtë të aktivizojmë dhe ta mundësojmë dhe më thonë të gjenë në këtë pjesën prefrontalet korteksit të behet një vetje dhe ne që të jemi ma kreativ dhe të ne mund të thonë potës që edhe ne mund të bëjmë natyrisht, sepse nuk jemi bishta, njerës po dojmë me shku sa në honë, bojmë dhe planifikimi, jo veç në honë, po me jetu edhe në Mars, kurse ne nuk jemi viza për të levizur shkurtimisht. Ne, unë duat them që ne nuk mund t'javlon vetëm fajn t'uj, dhe natyrisht profesor të ndërun shumë mirë than që nuk është nga trajtu Evropa mirë, por ne nuk duhet që t'ju thojmë tjerve dhe më thonë që ju jeni shkaktar për mos suksesin tonë. Këtë ligjerat që jemi të bënë nuk ka bjenone, po më në botë që mundet me në nalë neve, nash në të Zvicran, dash Amerikan, dash ku ta dion kusht jam, dhe më thonë. Kështu që ne vetëm duam të dojmë të mesojmë. Unë e shëfë që edhe këtu, dhe më thonë, me siguri është desh që të vinë nash të adhëma shumë njerës, por jënë duke vrakuar në basë atyre politikë bërësve, Kosovës ndodhë, për nuk ishë farë punë, dëse që të bëjnë një punë mirë dhe mos të infektohen nga Covid-i, dhe të jam gjesin, por apeli im është që të vrapojmë pas dijes kredibile, dijes të bazuar 100% në shkencë, e jo mas shkumës, aty në pohallat shkumës, sepse ato, dhe më thonë, është pohalla e punë, na dutë substancë neve. Ndaj, nuk duha shumë qëkaj, po ma shumë, po qëfar që asje kemë në si individ, ka shumë rëndësi, dhe më thonë, sepse bëjmë një flow, lideret e denë, për shamull, që është e kemë profesor Planën këtu, ose general Shaqirin, është në si të bisedosh me ta, të rish me ta, dhe më thonë një është mirë. Dikush tjetër, kur pisket asajt, kur ngërmohet, kur frikson popullën e vetë, i qetë në depresion. Duam ne, e kom fjallën lideret botërorë, në gjithë, duam njerëz me depresion të sëmuar, apo duam njerëz të hareshëm, njerëz që janë kreativ dhe mund të qojnë proceset e shkencës dhe të ekonomisë dhe të prosperitetit shqiptarë natyrisht. Truri jonë ka shumë mangësi natyrisht dhe ka shumë frikë. Do të thëtë, në një medium, ajo frika do më thonë e pavedishme që thujmë, 30 herë si jelë frikë një herë gëzim. Do më thonë këtë është nga evolucioni, por në kur të ndjofim trurin të unë, mundëm edhe këtë frikë natyrisht edhe ta zbusim sa është e mundshme. Ndaj vlerësimi negativ është barabar një vlerësim negativ me nëntë pozitive. Nëse profesor Plana më japë nën vlerësime pozitive, por një themi që të fadil të duash dhe permisohesh edhe në ketë, trurim nëntë stëp do të shkon vetëm në atë, do më thonë, në thojza negative. Ndaj është me rëndësi që qëfar bëjmë me fëmijë tonë. Jo që piskasim tis do të mësësh kur matematikin, ose aj tjetëri pëndënsi, ose aj politikë bërësi të i e budalë të nuk din në tonë piton. Që që një qëfar impakti negativ kontrurin tonë. Da edhe këtu është profesor të ndërum dhe kolegë ndërum, lazën motra, gjithë kombet shqiptarë që përftasëm shqipë për gjithë njerëzimit. Qëfar bëjmë ne? Nëse dojmë bëjmë leadership, ajo asaj do të mundohet me ingrit njerës, jo t'i ullim. Unë nuk pajtoj me atë leadershipin me ndryllë njerës, nuk ka këtu me ndryllë, dhe më thonë, t'jesh i qartë, por ne na duhet ndihmojmë dhe të shqyqojmë se si shkojnë rrjedhat e trurit. Ndaj njerës cilët kanë pozita leadershipi, duhen që ta mësojnë leadershipin, dhe më thonë, si shduhet në për pjesë tjera, sepse ata janë vynat pozit me përshkak të atësive tyre teknike, por ju edhe leadershipit që kanë. Kurse në politikë s'ke nevojt kjetë asë një ori teknike, da edhe kemi punën dhemsh në tërë botën, e posa qëresht në dhemë zemra se si nashkon puna në botën shqiptare, ku betëm matë funit në Pisa, një ori metë matë funit dhe më thonë t'izolumë, si kurse me pavëro në dreqin, nuk në alonë me dalën për Evropë. Nuk jëmë të thonë që edhe Evropian t'i kanë fajet natyresht, por neve veç me shkollë, me dije, me trun, mu në më thonë këtë në Evropianve, jam të mësu që 22 vjetë Evropian, ma shumë se sa dhejtë Amerikanë, ose dhe ma shumë e tjerë, kështu që e di, dhe më thonë, ata dojnë njerës, dhe më thonë, zëtë, njerës që nuk ju në nështruash, edhe i servilohesh, që është ta profesorin dërun, ata dojnë njerës që kanë substancë, lozen edhe motra, që ju thotë qërë Amerikanë,
kom të atyrë që bashkëpunojnë me neve, dhe më thonë, janë radhi, edhe në për shkencë, mas meje, pa deshme janë, shkallim, që shumë i respektoj gjithë, por puna duhet dërsuar, dhe më thonë, jo fjallet, dhe më thonë, veprat duhet dërsuar, kur ti kema tu, kur anglofalës dhe amerikanë, Gjermanofalës dhe juen modele që thash, që s'kanë, që janë të bo, 44, dhe më thonë, kanë morër nekë. Kështu që, këto e nësene që neve na duhet me bo, më slasëm për fadilin, por, ka shumë, dhe më thonë, ma ta fëtë, se sa onë, edhe se sa tjerë, po, në se bashku mund bëjmë gjerat forta, dhe ju tjera. Nuk duhet shkoj këtu në detaje, sepse ne kemi edhe kusht se të ndryshme natyrisht atyne që interesan për shqiptarë falës që dy vit kemi filluar, duke par natyrisht med, dëmon, vitale këtë sa është me rëndësishme. Dëmon, inteligencia emocionale mund të mësohet, por disa kam pak ma zhvilluara nga dindja si temi, kemi këtë studimin që është bërë në Stanford University, ku e kanë shiqua dhe mas 30 vitet që ka bo me këta fëmi, dhe ka qenë një shpjegim shumë i thjesht, apo do një mbëlsir tani, apo pret pak, dhe i merë 2-15 minuta. Ndaj, na duhet dërim, qka unë shëfë të popi shqiptar, fatkesisht, por edhe shumë popi tjerë, që nuk ka dërim. Senet e mja nuk vinë shumë shpejt. Këto, gjitha këto senet që i ka bërë profesor ndëruar Launa edhe profesor Shaqiri gjithashtu ndëruar, nuk kanë orë për një ditë. Gjitha ato faktografi që na i soli profesor Launa, ato jenë punë 22 vjeqare. Kështu që duhet kemi durim, por qasje motivim që të rinë anto dhe i salvim. Qka më ma intereson, kjo punim shkoncor është replikuar në 2018-ën, qka të thëtë rethi? Që tojmë këtë njëherë, dhe më honë, shkofsh me hoqë, bansh hoqës, shkofsh me prif, bansh prif, o shumë rëndësi që ne trurit të në të qojmë diqka pozitive, dhe influencohet grupi jashtëzakonisht. Da edhe manipulohen e përparti politike, gjitha këtë treja, gjitha këtë tri, që unë apeloj, reflektoni para se të manipulohen, sepse faktisisht këtë mërgatë shqiptare e ka nda këto politika, dhe më thonë të fraksione, e zdo sen ka shku me përpara dhe të zdo sen prej këtuit, kështu që unë apeloj prapë që të unifikohemi, pambarësisht, jem demokratik, në qkojmë politik, jem një vota ku dëni, por ne mund të ndimun të bashkuar kombi ton. Ndaj, këtu ka qenë, i kanë thonë kësaj vajzës, për shembol, e do një mbëlsir tani, apo mas 15 minutash. Edhe kjo vajza ka thonë, po du me marë tani, por i kanë thonë shkencëtarët, po t'i merë tash nëse dënë, por këta shokët dhe shokët që tua kanë vendosur që ti marë rëndy mas 15 minuta. Dhe më honë, kësoj ju ka këtë mendja. Tash, nëse kemë dikën prist mirë, dhe më honë, është perfekt, edhe shkom për para, shifet që është disa kombë kanë shku për para, tash që mështë të hyperbolizohen kombi, për shambull Izraeli, kështu më rrallë. Aty është edhe esenca tash e shkencës që po nga të regon. Ose kunder, dhe ku i kanë thonë kësë qikës që ata kanë vendosur, dhe më thonë të presin, edhe kjo pret, dhe anasiltas. Emocionet kanë bëjë natyrisht edhe me vendimarjen, ne i thonë një gut feeling, ose është, dhe më thonë është një pjesa bazale, bazal ganglia, por nuk ka, mërë sa deri dim nga qka në shkenca, nuk mund është asë me zemër me mëndu, asë me barkë. Me gjithë se ka disa teori që mundohen të anitohen që disa qilizat e trurit të njëta, më falni dhe më hëmë të njajshme mund të shifën edhe në zorë, por ende nuk ka vërtetem kështu që shkenca bashkohore së odit, të që gjithë ato dje që e kim, nga njerë në shmën të jalom një ember, në ndihmojnë në vendimare natërisht, o më rëndësi. Ndaj, është më rëndësi dhe kjo truri social që thomi, këto neuronet pasqyruese në ndihmojnë, do më thonë edhe në qasje, edhe në veprem, edhe si të silemi. Nëse kolegu im, General Shaqiri, ma jep një busjeshje, unë do busjeshëm, nëse ajmë gërmohet, ose do më më rolet, do jetë të njëta, do më në të rërët tonë, ata permanent shqyqojnë me njëri tjetërin. Ne jemi sistematikisht në një stres, a zhurë me madhe në për televizore, në për ato të ashtu quajtura debate, janë duke i shtresuar të tërë populatën, dhe unë një fëmijë fiziologjin e trupin përgjësi, që thash në shëndet si dhomë, që 22 vjetë në Zvicër,
bëhet ky aktivimi I të ashtu quajtur nervi simpatik ku ne permanent jena në një stres të thot. Dhe vdesim përpara nuk mundem të logjikojmë racionalisht sepse aty është çdo herë fight or flight. Domthonë ose çdo herë me liftu ose me ik. Da na duhet edhe kjo qetësia këtu ku brenda qetësisë bëhen edhe mund të bëhen ndrimi shprehive, mund të bëhet diçka në çështje tjetër. Ndrimi shprehive është kogja I zërshëm, I vështirë, por nuk është I pamundur. Ndaj na duhen inicialet e tjirë, unë nuk duha të hiperbolizoj punën e generalin ndërruën, punën e profesorin ndërruën të onda, por nga njëherë nga njës të tjilë na del një impuls, dhe më hon, na del një impuls, dhe nëse në qelizën time një prej aty në trilionat që I kena në për trurin tonë në dizet, ndaj mund të behet një efekt pozitiv. Se shprehit e vjetra, shprehit e bashkëpunimit me atë dhe servilizimit, bashkëpunimit me okupatorin, me atë që na bërë gjenocid, ose dhe me ata tujt apo na dojnë, aspo na dojnë, do më thonë duhet ndryshuar edhe këtu. Ne shqiptarët kom shkru edhe një artikel tjetër, duhet shumë a shumë besojnë vetën tonë. Nëse ne e njofim vetën dhe besojnë, të mund të shpërparë. Ndaj, dhe ishta vetëm thë, nëse marron një inicim, do më thonë, të një aty saj që lizën nga këta kolegë ose dikush tjetër për që përna ndëgjën dhe mund të reflektoj ajo ndizën nga ona biologjike, me duhet ta ushqejat, ta ushqej, sepse ato shprehit e mëqme, se aty janë njësa me servilizim ose një shërby okupatorve që na I ka vra, gjithata fmi, gjithato gra që I pomë, gjithata civil që I pomë, gjitha ato fakte nga profesori plana, Atëherë, ne mund të ndryshojmë dhe të fusim diçka, kur të një mërë, po se ti shërbejë në armiku që nga ka bon gjenocidin aty. Se unë të flasë në gjuhën e ti, do më thonë ku ajo është minoritet këtu, kur të vjenë një institucion tash ku, do më thonë, pa deshër që të thonë, sepse na shqiptarë gjëherë kemë zemrën në madhe, ju jeni të e po, në për tërë botës për I shërbën, do më thonë, ashtë në Afrika, në Anglia, ashtë Gjermania, ashtë në Zvicera, kudo. Unë kom pas edhe, kam studente, edhe të ati, populli, do më thonë të ati shteti që ka bo gjenocid në poplin tim, por kur nuk jam revanshuar ose diçka, I kom parë të njëjtë, sepse aja është trajtimi fair, aja është leadership. Do më thonë, ne nuk hak me I rëmi, por këtë deshta të them, ne duhet reflektuar, sepse mund shkojmë për para nëse turin tojnë e ushqim. Ne duhet I kemi objektivat, dhe objektivat komtare, a ka kombi shqiptare objektivat, ato duhet janë të matshme, cilat ne mund t'ju mesojmë. Baci Shefqet tha, një politikan I shuar, tri mandat I kanë në Austri, që bethëm tonë Baci Shefqet edhe që endë është I ri, Shefqet Balaj, në tha shumë mirë, tha pse tash dhe shtë tjesh atje, por nuk është problem fare, do më thonë, ku jam mëne, më rëndësirë që ne mund t'ju ndimojmë njerëzve, do më thonë, 100% zdo se në bazuan shkenc, që ato objektivat jenë specifike. Unë në asë një debat televiziv, nuk e kom parë nga këto zgjedhje tani që po thonë, dikush nga ata që ka objektiva specifike që ka të thonë, që ka të matshme, dhe që mund të bëhet, kush dhe të bëhet, që është reale, se jë t'ja fusëm këtë, dhe kur dhe të bëhet ajo, dhe t'ja logaridhenje e ka bërë ajo. Vetëm edhe këtu pak para gjykimet e trurit, sepse truri jonë është I shkëlqyeshëm, e du trurin jashtëzakonisht, më falë edhe zemrë, se zemrë është një organ shumë social, mërë me mend që zemra për veti, jep ushqim dhe gjak dhe oksigen vetëm kur është në pjesën duke pushuar. Kur ra, jep ushqim dhe oksigen tjera vërgane, por vetëm kur është duke pushuar, jep oksigen vetës letë. Daj duhet të marrë edhe zemrën si një sinonim se qëfar dhe të përgjësi sociale. Truri unë ka afinitete paragjikuese, e përmendi shumë generali, e përmendi edhe profesor Plana, generali edhe në atë ligjeratën para prake vendimare natyresht, kemi ne, dhe më thonë, njerësimin përgjësi truri njerëzve, ka nda racam dryshme nga mosha, gjinia, religione e tjera, perceptimi pozitive njerëzve thjeshtë përse janë si kërcen. Dhe këtu është problemi maj madhë në parti politike, se zdua të lasë kundre tyre, unë nuk jam në asni parti politike, si që mësa dje dhe para policit e minja gjithashtu, por është shumë rëndësi që aty influencuash, mu më kanë lutë, s'po du me folë, tash gjitha edhe këtu që po thujnë dhe me fitu ma shumë të në tonë këtonë, por unë do jem neutral zëherë, sepse kombit shqiptar, dhe njerëzimi këtu duhe njerëz neutral, këtu duhe njerëz që
që mund dikon ta bashkosh dhe ta cëptash. Dhe këtu është problemi shumë I madh. Në gjitha këto parti kemi njerëz të mrekullueshëm dhe nuk mund të thonë që ata janë më të këqij ose më të mirë. Absolutisht jo. Në politikë bile kemi një mesatar ose një nën mesatare të njerëzve të mëshëm në tërë botën, nën mesatarësh, jo mesatarja, e njerëzve të politikës. Më fal gjithë ata që janë politikë tani. Pra, po është më rëndësi që ata të këshillohen. Nëse një lider ose lider politik nuk e ka këshilltarin ose këshilltarin e vet, paktën dy janë më të mëshëm se vet, çdo herë do të dështojë. Shiqo çka bën me Trumpin dhe me tjerë. Në natyrisht nëse ndëgjon. Paragjikimin ndaj trupit, ndaj grupit, preceptimin në mënyrë negative atyre që janë ndryshe. Dhe më thonë edhe këtu ka ai supozime ose stereotipa rreth tipave të caktuar natyrisht dhe është një vend I verbër që të gjithë tjerë dhe më thonë janë më të këqij se unë vetë jam më I miri, nuk I shoh ato dobësitë e mira. Ndaj këtu është edhe problemi dhe të gjithë ne që nuk e njohim veten tonë, nuk e njoh pikat e mia të forta, por as ato pikat e mia të dobta dhe nëse I kam, trur jam, ndodh që e bën një, si themi këtu, një, ja qëtë një perde. Unë dua të jem gjithëherë realist, dua të jem kongruent, dhe ku nuk di, I thëmë, general, të më të ndihmëm në sretë se tybe nuk po di që aty, edhe kur gjithë zbanë, dhe më nësë bashku, mundëm të jemi të shumë fort. Anashkallimi realitetit, mbështeten vetëm pjesën e partë e informacionit, që kanë shumë rëndësin përgjësi, Dhe kjo është apeli jom që a bëhet shkenca, dhe mund tërë kombin shqiptarë nëse dojmë dhem për para, sepse kjo investimi këtu është garant për sukses për para, që të kemi dorim dhe të ndëgjojmë, dorimi për të ndëgjuar, jo vetëm pjesën e partë e informacionit, sepse e kemi marrë dhe të pastaj një informacion falso. Dhe dhimbja sociale është sikur se dhimbja biologjike, ti thush dikuj në përmjetet sociale ose në për ato televizionë publike, aty ka zero etik, mu më vjen keq, zduat shumë të thëmë, dhe më në tërë botën ku dhe gjoj kështu, edhe në pjesën zvitrane, kur bonjurëm ka pak në për televizora, anajtnej, dhe më në dhingja sociale është të njëtë si kurse me rodiku I tikë, si kurse ajo biologike. Që është këndë, 100% Universiteti I Kalifornis në Los Angeles, që këm pas në dhe natë një pjesë të masterit të bëj, e kanë vërtetu. Dhingja sociale, dhingja fizike. Dhe më honë është e njëjtë, njëjta që liza ndesën, dhe neve na duhet që para kutlinë femiju të tregojmë, ta keni një dignitet, mundohen të bëjnë një diku tjetët, profesori shumë ndëruar tha që dove nuk ju interesante, a kam buk me hongër, do bëjshin basa edhe në përkafiqen, ndëgjëshin ato, dhe më honë do farë këngtarë shtyne, kombit që beri gjenocid e na e kështu më radhë, kështu që neve na duhet, qka vi fusëm të trunë, Allah, motra, qa vëdojna me shtiktina. Dhe vizjet shumë të rëndësishme janë domethënë për ndërlidhjen e këtyre trurit, çdo çka më vonë, çfarë më rëndësi që statutin e njeriu ne duhet respektuar çdo herë sigurinë e tij, autonominë, marrëdhëniet dhe drejtësinë. Domethënë këtu në çdo vend ku jemi, pavarësisht çfarë është ajo ose ai, pavarësisht çfarë etnie, shumë rëndësi është qetësia dhe mënyra po duhet me kry, qetësi në përzhurëm, më po më keq që po flas shumë lart, puna vetëm më ndëgju, por Të gjitha këto kreativitet e bëhet kur truri jonë është në qetësi, dhe më thonë edhe me valë elektrike qetësuese, jo në atë zhurmë, nuk vëhet asgjë. Dhe më thonë, truri e dhe një mendje të qetë, kërkimin brenda veti mund të qenë, dhe më thonë, shkon duhet kërkuar brenda vetit natyrisht, dhe të jesh modest I lumtur. Jo të rano është të piskat, dhe më thonë, se shumë kërë që ja fusin këtë të nau pozitivizm, kjo jetë ka edhe thera, dhe më thonë, por ne duhet kuptuar që dikon 80% asoj frikit që kem, nuk është racionale. Ndaj si ta menegjojmë friken, është shumë e rëndësi të ecim për para, natyrisht, dhe të jesh modest I lumtur që thash aty. Përpjekjet e tepërta, do të thotë, nuk mundën na sjellin problemin si thash edhe më parë, dhe dua këtu me këtë ta përfundoj që liderët efektiv, do më thonë, dhonë një qasje pozitive në atë vend ku janë ata, e modhja nën Tereza, këtu duke qishur që dhehet, dhe duat përfundoj me këtë thënje djallit tim, nuk duat flasë për tonë, sepse tani kam bush 90 e gjyë, se që presoj që t'ja bën atë që am ka thonë mu, unë, sikur se dhe ju shumë tjerë, kom posë shumë bej punoj e të studi gjitha këtu, po mes të kom lujt edhe me thmi, sa kom ujt, edhe thmijat, gjitha të kuloj, lusha me to ku ishte 3 vjetë arditip,
murxojshin ato. Bob tha, kjo ka qenë citat, edhe pi thëm, të këshiloj thët, ndërta diqka të qëndrueshme. Edhe, ne patëm rasin thët me tre profesor, me dy, plus edhe unë, këtu të bëm këtë gjëre. Por, nuk dhe thët, dhe më thonë që ne të gjithë tjem profesor, ose ku ta dion, që ta dim këtë që s'ka dhe thët të qëndrueshme. Për mu është pyetje tërkombit shqiptar, a jemi duke ndërtuar diqka të qëndrueshme, dhe më thonë edhe thëmija 3 vjetë, e din atë dhe më thonë që ndërto diqka të qëndrueshme. Unë ju uroj kombit tonë që të bashkohet, punojmë se bashku, i kemi qelë dyrt, edhe Akademia Shkenca dhe të Shqipit në Zvicër i ka dyrt e qela, 99% ne ofrojmë në gjuhën anglezët gjitha këto shërbime që i bënë, por pasi fatmirësisht unë kom qenë inicijuar të melu si saj, e kam ndorë dyrt janë qelëna për dije kredibile, sepse vetëm kjo mund të nashpije për para. Ju falem deri qëmë, e më ma bon halal se e zxatëm, këtu po e përfundojmë sa i përket ligjeratës, dhe natërisht i kem gjithse more kemi kalu, por jemi të hapur, sepse me plet vullnet me këta dy njerës të mërkulluar të kombit shqiptarë, Profesor Optanën dhe Kemal Shaqirin, me shumë vullnet e kemi organizu këtë ligjerat dhe me shumë dëshirë i pranojmë pyetjet, i pranojmë kritikat, sepse ne se bashku jemi atë, mund të shkojmë atë tutje, i pranojmë qëtës të ju interesën natyresht dhe mundohemi qka dhe në shkenca ta spjegojmë dhe aty ku nuk dim, ne jemi të atilë që thojmë nuk e dim dhe do shqyqojmë nëse egzistën në këtë planet tukës, pe e gjithë nuk e lomë, aton ju kalëzhej dhe pas të ajendoj me juve. Pra ju lutëm, është e hapur, diskutimi është i hapur, njënit lirë, vetëm këqën atë mikrofonin dhe pytjet e juaja, ku i drejtoheni dhe na që ka din, do ju përgjizemi. Përshëndetje, unë kam një pytje për profesor doktor Planën. Përshëndetje, Linda. Përshëndetje, ju ve përmendët diçka që në fakt e kam gjore dhe unë shpesh, që ne shqiptarët, do me thënë, keni shumë të theksuar atë harreshën, edhe ti gjithashtu përmendi që baraktarizmin edhe servilizmin. Qëfar hapash duhet të bëhen më tej, që ne t'i shbëjmë këto, a mund neve të bëjmë hapa konkret për t'i ndryshuar këto gjëra elementi të mira të karakterit tonë si shqiptarës? Të thëmë të drejtën, Linda, unë shumë shpesh dhe më handë e trajtoj këtë temë, sepse edhe e ligjëroj njërën prej lëndve që quhet edukatë qytetare, në Fakultetin e Edukimit në Universitetin Hasan Prishtina të Prishtinës, edhe një lëndë tjetër që quhet etika e mësimdhënies, por kjo më tepër i takon fushës së edukatës qytetare. Dhe jo rrallëherë ju them studentëve të mi, studenteve tona, bile aty sa për kuriozitet, ku i tregoj se më shumë se 90% të studenteve tona në Fakultetin e Edukimit janë femra, janë vajza. Po është fati madhë që janë shumë të përkushtuara, shumë punëtore, shumë të interesuara për dije, sepse të gjitha kur diplomojnë, dalin mësuese të popullit. Dhe ju them që për qenë mësuese e ndershme, e shkathtë, inteligente, duhet me e pas me e mishruë në karakterin tëndë, në personalitetin tëndë, edukatën familjarë, edukatën shnosh, edukatën e mirëfiltë. Me një fjallë, duhet të gërshëtohen dhe të kombinohen ndërmet veti kultura dhe edukata. Edukata dihet që merët që nga cikli parashkollor. Fëmijët kur ta rrim me i qunë për institucionet parashkollore, ti frimzojmë, ti edukojmë, ti mësojmë shqip, ti mësojmë me valzu bukur, me këndu, thjesht ta programojmë jetën dhe ti ngrisin, ti avansojmë me dijen tonë, me kulturën, me edukatën, me edhe dashurinë, me ato specifikat, karakteristikat që i ka çdo kom në bot, duhet thjesht të presim pastaj edhe rezultate nga ta. Me një fjallë, të gjithë e dim që me standarde botërore, fëmijë konsiderohet
çdo fëmijë që është prej 0 prej 1 deri në moshën 18 vjeçare. Dhe kur të arrijmë ne me shtunën e fëmijët tan, që ata ti frymëzojmë dhe ti edukojmë shqip. Dhe ata të arrijnë atë nivel të dijes dhe të kulturës dhe të edukatës si mirëfillt, jam i bindur që do të kënaqemi pastaj edhe si prind me ta prej tyre dhe rreth tyre, me sukseset e tyre të njëpasnjëshme. Po nuk investuam në ta dhe rreth tyre dhe për ta, po habitemi shumë, sidomos pas bizneseve me orë të tëra dhe një pjesë të konsiderueshme, kushtimisht po them të dhëmshme, nuk ja u kushtojmë edukatës së mirëfillt fëmijëve tanë, por thjesht i mbajmë 2-3 biznese dhe jemi tërë ditën të angazhuar me një orar të shtërngarkuar në përpunë tona, bizneset tona, dhe një pjesën më të dhëmshme, më të ndijshme që është e domosdoshme t'ja kushtojmë fëmijët tonë, nuk ja kushtojmë, dhe pastaj dalin rezultate shumë negative. Është përkeqardhje, po ju them, por që për shembull në Kosovë, nuk i di shifrat, statistikat për në Shqipërinë lëndëneze, por në Kosovë janë dikun të regjistruar në institucionet tona kompetente, në entin statistikor dikun 20.000 dhe 30.000 djem dhe vajza që në mënyrë permanente merren me drogë. Në më hanje narkoman. A ka gjë më të dhëmshme? A ka gjë më tragjike për një kom që ka dalë për një luftë e kaq të mëshme, kaq barbare, që tash për një herë të çoroditet, për një herë të dalë jashtë normal të jetës dhe të jenë ashtë pa kujdeshëm nënat dhe babalartë të tyre dhe nga një numër kaq i vogël në Kosovë nuk kanë mbetë më shumë se 1.300.000, 1.500.000 se gjysma kanë dalë jashtë dhe tash edhe nga ky numër që në kanë mbetë një numër jashtë zakonisht i madh të bëhen narkoman sistematik dhe të bredhen rrugëve në Kosovë pa kurfar perspektive dhe pa kurfar sigurie është pa përgjësi absolute edhe institucioneve tona, por në radhë pare familjeve tona. Kështu që baza është familja, dhe të presim prej tyre shumë më shumë, po dihet që edhe përgjësia ju të kanë edhe më tepër shtresës intelektuale. Në këtë rast, njerëzve që janë të ngritur, ata e dinë edhe rëndësin, edukatës, edhe të kulturës, edhe të patriotizmit, edhe të atë dashurisë, me një fjalë, sigurisht, në këtë pikë do të mund na plotëson të diçka edhe profesor doktor Fadil Qitaku me atë fushën e vetë shumë deficitare për të ne e këmë fjallën, me inteligencën emocionali që është shumë atraktive dhe me të vërtet ishte krenari të dëgjojmë se si në ato elementet e inteligencës, me një fjallën e në duen shtres intelektuale, inteligenta dhe intelektuale dhe intelektuale të guximshme dhe të guximshme. Që intelektual kemi bollok dhe intelektual edhe në Kosovë edhe në Shqipërinë lëndëneze. Por ata që dalin për ballë problemeve jetike kombit, gjithmonë shumica janë vëzhguese. Bile dhe mojnë me një porosit të madhe të dëmdëmasi kur kam dalë nga burgu vitin 1991, kur se harroj dhe jo përcjell gjenerat pas gjenerat e studenteve të mi, më patë thonë, tha, në sret, kom dëgju që je djali mirë, kom dëgju, dhe më asë si shumë pa kurses, anë dhe disproporcioni madhë në moshë, po ishte andër mja prek dorë në dëmdëmoqit, ne djem dhe vajzat e kombiton që vujshin për liri dhe për shlirim, kur erdhë me më ponë nga burgu, unë isha në moshën 31 vjeqare, në moshën 26 vjeqare isha burgosa, erdhë me më ponë në moshën, nëjse si dole nga burgu, më njështë një anë në othëni, dhe ishte privilegjë për mua, me po atë dëmdëmoqit në gjallë. Dhe gjithë ishte më bërë erdhën qindra njerëz, edhe pse shtëpia e vogël e ode e vogël nuk zënte shumë, po ishëm dikush në kamë, dikush te dera, me një fjalë dëgjonin me vëmendje një njerëz që kishte vuajë 30 vjet burg, që ishte simbol i atë dashurisë, i frymëzimit, dhe një njerëz që thjesht ja kalli datën Jugosllavisë artificiale, ze prej tij jemi frymëzuar gjithë, edhe e kemi mund një serbi fashiste katërtën më të fortë në Evropë. Dhe ndër të tjerë këmë thëtë, thë nësratë këmë dëgju si e djali mirë, por për me mbe djali mirë, tha duhet me qenë luftëtarë, në kuptimin me qenë tha luftarak një, tha se shumë i këmë për bezdi njerëzit që janë vetëm vëzhgus, që e luin rullin vëzhgus, dhe që tha për të marrë një shambull konkret. Po supozoj që po shkojmë në stadion e Prishtinës dhe aty janë 30.000, 40.000 shikus që shkojnë me i përcjell dy ekipe lojtarës që i kanë në numër të barabartë lojtarë.
11, ata 11, ta, dhe ata e në luftetarë brenda. Ne të tjertë në stadion, 20.000, 30.000, sa të që jemi, ta jemi vëzhgus. Rëhem shuplak, duar të rokisin, kush po fitan, ose kush po mbetet barës, ose kush po humbë. Ndërkash më të humburit, ta jemi në vëzhgusit, sepse i moshim gjepat me fara me kikirika, i paguim biletin, i hargjojmë dhe para, edhe shtyhemi me njën e tjetër, një kjo e pat ma mirë, kjo ma keq, kjo ma i mirë, kjo ma i tjere tjere, dhe më thanë, tha, unë nuk i kam në hujë shumë në sretë majnë men, tha vëzhgusit, po i du luftetartë dhe luftetare. Dhe pra nda e kom majtë men atë thënjit e ti dhe atë kërësit e ti, dhe e kom përcjellë gjdo generatet të studentëve të mi, edhe studentëve të mi, edhe e kom thonë, në gjithë të profen, mos rëni vëzhgus, kur e sheni që e kem keq dikun, luftoni, dhe të regohu në shqiptarët vërteta, shqiptarët vërteta, sepse vetëm nëse duar të rëpasim që ka po bëjnë të tjertë, nuk jemi bashkë të dinitet shumë. Nështë të pak e zxata, ndërruar e linda. Faleminderit shumë, profesor, ndërruar. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Unë vetëm desha të nënshkruaj atë qëfarë the, gjitha ato që the, futën në atë pulazin e inteligencës emocionale, janë dikun 93 kompetenca cilat mund mësohen, dhe edhe njerë për përseris në jemi në shërbim të botës, naturisht me shumë dëshirë edhe të kombi tonë. Ajo, ajo që në thretë këtu jena. Faleminderit. Për shof Iliri e ka që dorën, Ilir, Azeri, lutem, Ilir, përshëndetje. Përshëndetje për gjithë, zoti Plona, unë jam pej profesionit biznesit dhe përgëzoj për atë librin se e keni bo. Faleminderit. Neve nga Fondacioni Besa dhe e kemi mbështet. E vërtet, faleminderit shumë, po e vërtet. Desha të pysë, sepse kam përshtypjen se ne shqiptarët nuk e thojmë problemin me emër. Dhe kjo faktografia që ju keni paraqit këtu, a është një far dështimi i politikës të 21 viteve të kaluara, të ish kolegëve tuaj, dhe për mos dënimin e serbëve për gjithto masakra. Unë besoj se në një shoqëri kur individi është i fortë, atëherë kolektivi është i dobët, të paktën është të ku jetoj unë. Çka do të bëjmë ne në vitet e ardhshme që kjo të ndryshoj? Sot e dëgjova këtë në CNN, në zonin Osmani dhe me gati asnjë fjalë ose shumë pak i u qas fushatës elektorale. Në gjithë kohën, ajo e internacionalizoj me fjallë të shkurtra, se pa u zbardh fati i viktimave, atë që edhe ju e thatë, në një farë forme, në përmes CNN-it e plasoj një lajmë cilin ju, unë e bile, tu e shpjegu ju, në mendova se keni post në i koordinim e tjere tjere, mirë po si shduket, janë të shku gjërat, me gjithat të orë gjenotat e reja të po problemin me emër. A besoni se tash ka nevoj për ndryshime në Kosovë dhe me i thonë problemit me emër. Falem dirit. Falem dirit, i ndërruaj lirë. Si duket edhe dikush tjetër. Po e që ndërë. Quna Miftar Zagrogja. A me leje vështi përgjizje me lirit Miftar, e pas taj s'ka problem, po të ndëgja edhe ty. Nëse ka mundësi. Nëse vazhdo profesor Plona, të shkojmë një mas njëve. Po një mas një. Atëherë, në ndërruar e lirë, sinqerisht, këj vlerësim, këj mendim dhe këj konstatim jyti, që ndronë, është jashtë zakonisht argumentus, këtë që e tha. Për fatin tonë të keshë, me shrekuj, ajo e meta, ajo në madhe, individuale, përkatsisht bajraktarizmi, për në përcjell, pa mund me minimizu ose me luftu sa duhet, për fatkesh po shihen këto ndjenjet edhe më të theksuara, si dhe mos në këtë kone fushatës që po vazhden që sa dit në Kosovë, dhe me vetë faktin që Kosova me një numër kaq të vogël të banorëve, dhe del garan për të satën herë mas
luftës gjenerale në Kosovë me 27 subjekte politike, ndërkësh Amerika që e sjell botën e gisht ai ka dy parti politike, jet me kuptuar se me të vërtet kemi edhe më tutje, defekte kemi thjesht dobësi të mëdha edhe profesionale edhe intelektuale që janë tipike karakteristike primitivizmit ballkanik. Edhe me tutje udhëheqim politika ditore, politika të mahallave, politika që të bëjmë të ndihesh keq, thjesht janë të nevëritshme. Sepse ne nuk i vlerësojmë njerëzit sipas dijes, peshës dhe vlerës që kanë, aftësisë që kanë profesionale, intelektuale, patriotike, po edhe me tutje një shumicë e madhe, kam fjalën për shumicën, një shumicë e madhe edhe me tutje vazhdon thjesht me atë trendin e primitivizmit të politikave të mahallëve që nuk na çojnë askund, por na sjellin në një rradh vicioz aty ku jemi edhe që 20 e sa vjet u sjell. Në vend që institucionet tona, përkatësisht njerëzit që i kanë udhëheqë këto institucione vite me radhë, edhe unë jam i prirur të ju them që për mua personalisht nuk dallojnë shumë. E kam fjalën për partitë politike, sidomos ato që e kanë udhëheqë Kosovën dhe janë hynë koalicione, janë kombinu që 20 vjetë ndër vete dhe të gjitha me prijashtimet vogla, sinqerisht për thëmë, edhe me keqardhje, për mua, si profesor, edhe si luftari liris, kanë shumë pak dalim të mos tëmë në nuansa. Pse? Sepse kam vërtetu që në këto 22 vitet që kam punu sistematikisht me zbarë gjenocidin sërmbi shqiptarët, nërë të tjere kam vërtetu dhe kam dëshmu me 101.000 argumente që të gjithë liderët e partive tona politike shumë më shumë e duan pushtetin se sa shteti. Me keqardhje po e them. Nështë dikush, mundet të thonë po, nështë tash vetë vendosja Albin Kurti, bën mrekullije, bën kthesë historike. Unë nuk jam i prirur të besoj në kthesa historike, ashtë shpejta dhe në mrekullina për një natë për 24 orë. Jo, nështë një mënyrë. Por, jam për atë që djemë të ri, vajzët e reja, që thjesht kanë qenë prej fillimit deri sot kur po flasim, kanë bagazh të pastër kombëtar, intelektual, familjar, adhëtar, atyre t'ju jepet mundësia, shansi të bëjnë ndryshime për Kosovën dhe rreth Kosovës, edhe të vazhdojmë në drejt rrugës së një ëndër shumë shekullore të popullit ton, drejt bashkimit kombëtar, që është një rrugë thjesht e pandalshme. Por krejtë varet sa kilometra do ta zgjasim ne ose për sa kilometra do ta shkurtojmë ne. Kështu që kjo pak më bën mua një keq si shqiptar, ndash ata liderët e Shqipërisë lundineze, ndash ata të malit trojeve tonë etnike në Malzi, ndash në Maqedoni, tash me përjashtim po them, Kosovës lindore që thjesht mua po gëzon dhe po më emocionon një tip i një Shaib Kamberit që i mungon për fatin tonë keq tash për tash, është mendimi im personal, i mungon kuvendit Republikës Kosovës, një Shaib Kamber, i guximshëm, advetar, patriot, që ja thot Trashmidis Beogradi, kriminelave sërbë shka kanë bo, edhe gjëqohet edhe flet Shqip, një aden dhe masja u ka bo Sabah, sërbëve midis Beogradi, ta Shaib Kamberi, gjemën e 1-2, fjala vjena, dhe prandaj edhe Shqipërisë Lëndinese, edhe Kosovës, edhe atyre trojve etnike në Maqedoni, edhe të Malit Zi, ju e dinin Malit Zi, para pak vitesh kur garuan shqiptarët, ai sindromi bajraktarizmit të mërshma, 5-6 parti shqiptarët, një grosht shqiptarë atje, edhe për pak e humbeno ulqinit. 5-6 parti, se cili parti, mahalë parti, dhe në gati e hopen me një përqinit, me një grosht sërbe dhe malezës, gati e muren malin e zi. Dhe për një moment u dashtë bëhen shqiptarët bashkë, dhe kemi këte defekte, kemi kushtimisht për hëmë gjenetik. Kohën e luftrave, kohën e vujtjeve, në kohën e burzive, të helmeve, të gazepeve, gjithmonë kemi qenë grush dhe të bashkuar. Si të shlirohemi, kemi defekt këto, me në herja nisëm, me u rejt, me gjelizu njëri tjetërin, me fy, me ofendu, me poshtru, edhe këto janë ato defektet që mendoj që po në bëjnë të sjellim në rrëdhë vicioz dhe të mos mund të përparojmë, po thjesht të luaj edhe Evropa me ndjenjë tonë, dhe të bëj eksperimente me neve dhe rrëth neve dhe të i po Evropa edhe përpjekjet tona për bajraktarizme, për egoizme, për e shifni që shemi që u peshë 20 vjetë.
shpije banesa, shpije banesa, ndërtesa e kure bloke cymente, restorane, bazene, kafishe, dasma të lavaje, muzika të lavaje, tash në ka shu dreshi, jemi shu pesh, e kemi talibanizu Kosovë në Shqipëri. Vjeke që po e thëmë, po thjesht, na jemi vetvrasës. Dhe jo rrodhë, herë më kujtuat fjale të madhët, faj konica kur thët, ruje zëtë Shqipërin për Shqiptarë. Ose i madhë gjithë fishta, kur thët prej zoti le ta di krejt botën barë, se gjithë fishta nuk është më shqiptarë. I ka plas mirë zemrë ati që ka thonë këtë fjallë. Sepse këto defekte e në të në përcilë më shekë. Dhe të është në vend që na të marojmë fabrike, ndërtojmë, prodhojmë, të bojmë produkte tona vendore që veç bananët edhe orizin që si bojnë Kosovë e Shqipëria, na e mi shu, në ka shu dresh Shqipesh me miliarda, miliarda që 20 sa vjetë, të shpenzone për bloket cymente, se cili që jemi që pesh me Marukën i Baneska një shtëpi, dhe e shohim Serbin fashiste atje për bol, për dit i sofistikon nërmatimin, më tron, më modern, në i ka ngrej në grykat atje, edhe vesh në kërcina në Facebook, në internet, në televizionet, dhe anë i shqiptarë anë i hanë ju buke kastravece, për të shohë, për një qaj Rusi halat tri rëndike, se anë i ku përgadit këtu, armët më të sofistikume, edhe Rusia po mi falë, po mi jepë edhe hishmës me pasë pare, edhe Shqiptarëzit shkojnë ka 500 milion, 600 milion, gjitha vjetin jepin, ja jepin, dhe më hanë i bojnë qërkullim, Sërbisë 20 vjetë reshta, edhe këto defekte, unë kanë heri pejzamës plasë, ja u thëmë edhe studentëve të mi. Profa për ju të regonë që këto e në fajet të dyhanshme, reziproke, pushteti, pushmileti. Sepse kërkosh nuk e shtinë me zërë popullin me shkumë ju ble produkte sërbisë. Vetë, për pikë qefit, për pikë ndjenje, emocionales, patriotike, asë të adhë dëshurisë, për të viktima, gjithat gjatë që atërdhë, me shekuj, dhe shkojnë i bojnë qërkullim sërbisë fashiste ka 5-600-700 milion. A besoni, ndikon 20-30 miliardi u kanë bojnë qërkullim dheri që tash shqiptarëzit sërbisë të mos po shtru asmenë në kry. Po e thamë me keqarnja, të e them intimisht, kështu si kur e thët njeri ju pra vlezër dhe motrave të veta, kështu që këto janë të mirë dhe të kësijet tona. Po me gjitha te, është një dritë e bardë në tunelin e zi, që fjalla vjen, Akademia e Leadershipit e Inteligencës Emocionale del edhe një profesor doktor shqiptar të Drenicës e Rike, ta citojnë universitetet ma një orë evropionë dhe botërore. Sepse ka rrit me mund, me djersh, me gjatë, me sakrifisa, dhe sot me krenari, ti të bon shqiptar, ti bon grumbull, ti të bon angles, të amerikant, e gjermant, edhe ju jep dje, ju jep shkenc, dhe prandaj, na e kemi ndorë, ta është edhe Kosovën, edhe Shqiprin, Lodineza, dhe gjithë të trojët unë etnikë shqiptare, na sepse nuk ka vend, bot, në Evropas, në Amerikas, në Australi, nuk kem djem dhe vajzat zët, që jënë gjendje për besh një bot me të vdhesh, jo një Kosovë dhe një Shqipri. Meftari ndëruar e pote një, se mbi amni nuk përshëf, e pote një pytje për ju lutëm. Po, e ndërprejmë pak meftarin, falim dhe përshëfën. Po, unë e qurë në meftar Zagrogja. Egzafsh. Po, të në gjatë jetë. Në Austri. Të në gjatë. Dhe për afërsisht gati një për me gjithë. Generali u konë badenjen pa për hertë fundit, në stretin Gratës kër u konë promovimin e librit, kam shkru për mi 12 gazeta, gjdo gazet botës, edhe në dhe profa si kam shkru për ta. E vërtet. Kam një respekt shumë të malë, edhe një personalisht, zdu qa shumë të zgjati se presin edhe tjertë dhe gjithat kjo, ne në kishdof kjo për organizimi për mi 24 orë, se kjetë që ka flasëm edhe për organizimin jashtë edhe brenda dhe gjdo konë. Unë profesorit dashta mi thonë që Rezolla është në Skënderaj, në komunët Skënderaj, e jo Drenosit. Edhe e dyta dashta profesorit në stret t'i kalë gjej se na si diaspore ose si mërgat, nuk jemi një qerek, po jemi veç në Gjermani, jenë dikon përmi 560.000. Dhe një statistikë veç në Zvicere dhe në profesorit Fadel, si jenë ka rritë nbi 480.000, gati ka shku nëmëri, në Austri kemë shku 87.000, ku jemë konë dhe në luft, dhe të jemë konë në dikon në rrëthë 20.000, dhe 19.000, dhe të të krejtë botën, që ta shifra është dikon 7.000, nuk jemë pak. Tjetra, dërisa
nuk i kem pas konzulatat, dhere sa su konë pavarësu me Kosova, na kem bas shumë jashtë. Kem ujtën të bëjmë trezat rumbullakta edhe të bisedojmë për gjdo problem që ka ashtë në Kosovë. Ju e sheni nëse në Austri ka dikun përmi pakica, përmi 80% njën sërë, po e keni pas ka kem bëjë, na jem ata faktorët kryesor, cëllë ti kem gjitur me, përse keme me gjitha ta, mështë i përmeni tash Luka, se gjitha ta, cëllë ti kem bindën që të flasin shumë për Kosovën, edhe të ka një bindje të kjartë. Po tash e tu tje fort nuk ne jepet hapsirë, se e informu jenarë këta ambasadat e konzulat, edhe të na jem këtu. Ata mbranda dy vite nuk mujnë mu njëftu me kërkanin, profesor, nuk mujnë. Na kem mirësit mësme me ta, kem ba aktivitet, jem parti politike me ta, dhe të të ndryshë ndikoj, unë e ta ata, kur jem parti politike, ndryshë ndikojnë. Edhe me të kalëzu drejten, ku është fundit, nuk jem si s'po dojmë me punu për qështën komptare, po pak ne kanë marrë dhe kompetenca prej dorë dhe që mështë të zgjati se kem shumë për me biseduë, ju farim të rej për këtë organizim shumë, i sholla tjera herë dhe ma shpesh edhe shifën me dhe mama. Derit të ndërruat. Respekt, respekt për ju. Falimin derit, kjo është vetëm e para, kështu të lidhe me atë që farë thamiftari, se ne kësmet do e bëjmë një të bëjmë shumë atë madhë, ta që qënë kuret e tek, por kjo është një fillim. Ndë një tjetër pytje, lutëm sa ma konkrete punë e kohës, lutëm femiju mdoke të me pasre në lo, të ne, po të lutëm sa ma kjartë. Shumë shkart, shumë shkart. Vështë të është me thonë dhe thëtë që tash në edhina gjithë që këna menu para luftë, që si të kryet lufta, Kosova ka më shtru krejt dukat. Kjo është e vërtet. Edhe e këna po që ashtu nuk është kërkun heqë, po për me shkurtu, se këmë pasë shumë ma shumë e full, që është mundëm në ata shqytu, për shamu të rësori në stret, punën me esatin, unë në gjë esatin e dhja, e ko shumë dokumenta, të shë është edhe Haliti, Alit Beroni, e kena edhe profesorin Kemojlin këtu. A bënë na për shamu, se ju mi gjithë një grup për me bashkëpunu, që me internacionalizu këtë punë. Unë së pëthëm që nuk internacionalizu dhe rëqtar, se individ ndryshëm janë mundu me bo këtë punë, edhe ti, edhe aj, edhe aj, edhe aj, po duhet me gjithë një mënyrë tjetër, e mos me fritë me shpi shteti, se këtu ku jetojë në Norvegji, politika është ndonë pe i poplit. Popli, ja ja votën qatina dhe mo nuk me nënë për ato gjatë qatina 4 vjeqari. Aj punën ndryshë, aj punën tjera sene, nuk jem na nevojë si popull, mu pështjellën në qofë se du një e për Albinit ose Hashimit ose kujna është votë një adho, edhe unë du me punu diçka tjetër. E për që ta ju kësha lutë për shamë ta shumë pësho që jeni shumë njërë me kapacitetet në dhoja, e kena për fatë tonin të mirë, e kena profesor Fadilin që mundet një bo këto grupe, edhe bashk me lonë politikën një onë, mësme na e morë, se këtu na e murë për shamë një 20 minuta politika e sotit, mësme me nuhish për ato, po me folë, edhe një gjithë thelbin e asoj që shmune me internacionalizu punën e gjenocitit sërë për shemën. Në falni, së përmi ju marrë ma shumë ko. Faleminderit, është një koment dhe një pykje shumë e mirë edhe një detyrë që the. Dhe këtë që the ati unë e shof që o përgjithsi individuale dhe shoqërore gjdo njerës dhe gjdo njerët nga na që i thot vetës ose vetit shqiptar, por edhe me larkë që i thot njeri, kështu që kipë dhe cishtë drejt. Zenullah, pa të që për parëm duke të me pas, po ju me mjekë, Zenullah o njerë me pas ju se emni në pjaqa. Zenullah Jakupit lutëm po. Edhe të me kyqë mikrofonin se s'pët në dëgjojmë, dërisa ti të kyqë të jadhon fjallën ati tjetërit me mjekër, se nuk për ta dhjam në më falë, se s'pët shkohun aty, veç që kyqë, lutëm, nuk për në dëgjojmë as ti, që së fritën vetëm atë mikrofonin duhe shtash të aktivash. Kume taj tjetëri, Zenullah, për në ndëgjën tani punë e kohës, ne nuk për ndëgjën, që qënë teknik të herë, apo ndëgjën? Po, po, të herë që të po, po, është dhëmë jam rasisht. Faleminderit shumë, profesor Fadil, faleminderit shumë. Une, do shta me pyjtë diqka konkret profesorin, generalin ndërruar, Kemal Qaqien, për edhe profesorin Plana për dy gjona që i diskutu.
General, është që ta marrë mendja ty, a kemë këtë problemin e harrejsës, ose këtë problemin përgjithsi që shokë të onë, ose bashkëpunëtarë të onë, që po më duke që harrun njërësën, harrun gjakën dhe harrun shumë gjana dhe bënën shumë gjana të këqia, edhe pse ngritën dhe një mos Kosovën, por edhe shumë gjana shumë këqia bënën. A ta marrë mendja që ka të bëjë kjo me mos përpunimin e të ndodhive gjatë luftës, një, do me thonë mos marja kërkush ka una psikologjike me këta njerëzi, sepse këta u futën politikë dhe meten aty. Dhe dyta për profesorin Plona, i cili në fjalimin e ti, tha gjona naturisht marrament se qkel qysh me qa ka bo edhe si ka bo, mu më vjesh shumë keq ku jena tani sa i përket genocidit serb, se s'kena bo asgje, dhe kjo djali ri tha shumë diqka të mirë që ne do të bëjmë diçka pa tjo dhe ne që mundemi, sepse ata po nduket s'po mundë nga una psikologjike, ose nuk e di pse. Profesor Plona, une mendoj që ma pak, shumë ma pak është Evropa fajtore se një shqiptarët vetë. Më kujtojt një rast kur u vra polici e në Verzimberi, se këtu kemi një polici që e në gjonë e kom një për dhe shok shumë të mirë. Po vetëm shkurt, është ta me thonë që ju pa ta thonë me që vetëmi atje në politikë që po ti shumë të fort, vetëm një polic ta që ishmë në veris, kështë gudzof kush me bozhurën, po kur ti eshi ligë me i qu 2.000 polic të i kthejnë mrapsh. Të me thonë, pse jemi ka qëtë ligë ende? Ku është problemi? Ku është e? Okej. Generala, po... Po, me një herë. Pyke në pare dhe pas profesor Plona, po. E dho përgjigjën më të shpejt. Inderuar, shumë e respektuar të herë. Ti i dhjep, gjona ti din. Ne jemi duke i shkatruar traditat tona. Fjallën tonë, dhënë, e tjera, e tjera. Një shembul konkret. Isha në verime në Shqipëri, edhe pse në atë kohë si kisha edhe shumë kushtet me shku, po i koja 70 vjetë. E takoj një personalitet më të madhën të UQK-s. Me cilin një herim të ku në Tiranë, tani ku më vazhdu për Burrell, thamë, krejtë to që përëndodhe në zotri, tu najtë aty, buz deti, që është të qëshri shumë në zalë. Edhe shërëzova rasën, thash, a ka mundësi më më thash një përgjigje pëse nuk u ba analize e luftës. Po ke majtë, saj mu më njëfë kësë si parën e kuqe. E dhona ato, maj mavë, ja. Po ke majtë, po që është me bojë, jo shumë letë. Po te bënim na një analizë, se unë i thash shumë sen, ati një orë, dy, bisedu, më ke shumë ku nërhije. Një analizë thëksh me të luftës. Kurën e kurës këta lider tënë si shënë sëtë në hagë, kurën e kurës gjukata speciale nuk është deformuar në Kosovë se nuk dëshërej njerit gjallë të shofë në hangë. Kurën e kurës i këshëm të raporte sët me këshyrë një unë i sytë tjetërit mjën zërë për pushtet, sytë dojnë mjën zërë për pushtet. Kurën e kurës nuk e këshëm këtë gjendit të rëndë ekonomike, siguris, individuale, fizike, juridike, shoqërore, tjera, tjera. Por, ne për i harrojmë tradita tona kush konën nuk dënë me ndegju. Pse? Sepse e kemi majtë profesor Fatil Ligjeratër në procesi vendimorjes. Vendimorje është shumë lojë, por ajo intuite, mbi përvojën që njëri ka. Unë jom komandant dhe unë e vendosi qësh, por nuk i del komandantit kër vendosë veç vetë gjithërë mirë, po i humë bushtarë në betej, atëherë ato do të me pështetë për lisi dhe në amën të poplit. Jom i përvojën në këtë lami që muj me vite me folë, por na harresen e kemi pse po dojmë me harru. Se në të kësia si harrojmë. Na i harrojmë vlerat, i harrojmë personat e vlerëshem, i harrojmë gjërat që e bojnë shtetin ma funkcional. Dhe kretë fund po të themë nëse pajtohesh edhe ju të ndërruar. Ne në Kosovë nuk kemi sistem të ndërtuar. Edhe këtu përfundon dhe gjo. E ke sistemin e ndërtuar, ti je shtetë me gjitha atributet. Na nuk kemi sistemë. Profesori mundet me ndëmantu, po mundet edhe me mështet, apo mundet me mandihmu me disa fjallë. Ka që në kom për këtë, për ata dhe na harrojnë. Rëndë mirët e i mojnë dhe që. Profesor Nisreta, pyetjen e dy që... Po, me dy fjallë, me dy fjalli, po më doha me dhone pak të përgjigjim të ahirit, të gjithë jam i bindur që pajtoheni me konstatimin tim që përgjësia institucionale
sidomos në këto 22 vitet e pasardhjes nga lufta gjenocidale, është jo vetëm historike e institucioneve tona, njerëzve që kanë udhëheqë institucionet tona, por është përgjithësi, thjesht pa përgjithësi e pa falshme, sepse janë shpenzuar miliona, miliarda në për projekte shumë të rëndësishme. Fjala vjen, supozoj që shumë rrugë që shtruhen në asfaltu, kem pas nevojë edhe për rrugë, por pse më në mos lehet një rrugë a 2, a 3, si s'ka qenë shumë primare të rëndësishme dhe orës por edhe të ngritet akt akuza Serbisë fashiste për gjenocid. Pse? Dhe me prit në atë ditën që Serbia pushtuese që 200 vjet në ka vrar dikun rreth 600.000 njerëz, me prit që ata me dalë me margaritarët e tyre, ata me dalë me librin gjenocidi shqiptar mbi serb. Falni, nështë dikush është informu për juve, nështë dikush jo. Ditë më pare kanë qitë librin gati 1000 fase. Gjenocidi shqiptar mbi serb. Një diçka absurde, një diçka banale, një diçka jo e po vërtet, pa jashtë është një trillim që nuk e beson asnjë njëri normal, veç atit tut në ati libri, por ata kanë hedhë milione miliarde Serbie fashiste për libra, për filmat të ndryshum, i kanë improvizu, i kanë montu, i kanë bo në favartyne krejt, shkojnë, vajtojnë me lëtë krokodili, e u shpërndajnë institucioneve, instanceve më të larta të drejtësisë ndërkombëtare, arkivave, botës të Evropës, qërë që në kanë bo shqiptarë, mërë në me me. Të i pas në miliona, miliarda fakte, fotografi, incizime, libra, dhe që unë i kam dikun rrëth 50 filme dokumentarë. Pas të ajë kusht ka për ka për juve hynë në RTK për shambull tash jemë autorif i emisionit dokumentarë dëshmit e heshta. Veç e to 20 emisioni që i kam realizua, para muaj më parë, tash i vazhdoj edhe pas këtyre zgjedhjeve se më kanë ndërprerë në herë, veç e to mi pa të merrohet botë. Po edhe që aty ne ju kom thonë mi përkthy anglisht, për shambull, RTK-s, si kanë përkthyer në anglisht që të emisioni që me dëshmitarë, me të mbjetuar të masakrë më të mëdha në Kosovë që kanë ndodhë, nuk i kanë përkthyer. Që do në thëtë, udhëheqësit e institucioneve tona, prej atyre lokale, deri të ato presidenciale qeveritare, janë absolutisht pa përgjeshëm, kanë pa përgjësi historike që s'kanë bërë kurgjë. Dhe prandaj, qka të që të bojmë ne si individ, unë e profesor Fadili, profesor Kemali, ju biznismene, akademike, profesor si individ, ne, kjo është një piku indeti. Unë i këmë bërë rrëdhë 100 vepre, libre, përkëthuje, promovu krejtë botën, por imaginajnë ju me paspas vështë një 0.01 për traje nga shteti. I kësha bo mas po këti 200 filma dokumentarë, i kësha të merë botën, i kësha poshtru Serbinë për 1.000.000 vjetë, sepse i kemë krejtë faktët ndohë. Por ju e dini që ato kushtojnë, financiarisht nuk po mundimi ne si individ me u përbalu këtyre shpenzimeve. Mos me qenë mërgata shqiptare, unë 120 promovime në për Evropë, në përbo dhe në Australi, nuk shumë mujtë mi bo vlasën të roshku. Në ashtë një mënyrë, edhe pse e kumë shqitë krejtë pasurin time, por nuk kam jaftu. Po unë kam jaftu me më përkra edhe gurbetësar, sepse shtetin gjumë, dhe prandaj këtu është defekti. Përsa këtu që po shkru në ekran edhe parasitët edhe një veprimtari që është një skomtare i devatësëm avni dërvishti nga Suedia, është një propozitë interesant që po më përlisem, po hatë në ditë tërkomtare të drejta të fëmive, hajde të qesën 1432 shiri në shajnë dërimi dhe respektit për jetëshëm për ata fëmi, për ata enxuj që në evroj Serbia pushtuese në periudën e viteve 1989, që është propozit shumë i qëlluar, e përgëzaj edhe, e përshëndes edhe avnion përmes kësaj pamja dhe kësaj platforme online që jemi të gjithë zbashku, dhe që po e ndëgjojmë dhe po e shëqojmë njëri tjetërën. Unë të ju them të drejten që 3 vjetë radhëzi jem të ju të rëkjit derë më derë institucioneve tona për me ngrit obelisku në përbohë aeroportet të Ademjasharën, do shtë edhe këti po dhe në për televizionën, kom pas shumë intervista, debate, tjertir, mirë po, qohen vetë pesh disa prej bardzve të institucioneve tona dhe leqë nuk e ngrisin ato obelisku, nuk e ndërtojnë. Me ardhë bota më përkullë, pra në gjokët fëmijëve tonë, që është referenca më dhimshme e historisë tonë, më të përgjakshme të fund luftës vitit 98-99, por, më falin shprehe, ja fusin këtë numri të të vrarë, ja fusin këtë,
liderët e liderët tonë, ambasadorët, ambasadorët tonë, diplomatët tonë, gjemën e njonën për tyrën, e vesh njonën për tyrën, që kanë thonë, jenë vrahë ka që fëmi. Jo, që hanë me do shifra krejtë absurde, 1.100 fëmi, 1.133, 1.200, të e pas librin, e hanë më shohaj lazët dhe librin të tërë, e jenë dy bashkotorë që kemi po librin, e kemi përmëvu 12 cendrat më të njërë evropiane, e bile edhe në Toronto, në Kanada. Në Amerikë nuk ka rritë shkaku i pandemisë, me shku me promovu edhe në Australi, por të i posë krejtë faktet edhe gjutë huja, edhe të i dalë në para botës me dha 1.100 fmi, me i mohu vetë 300-400 fmi, vetë Vjosa Osmani ka mohu, vetë 2-3 herë ka dalë, dhe kërë 1.133 fmi. A ka ma ofendim, a ka ma poshtrim se për ato familje që ju kanë vra fmija, prej moshës zero dhe në bartë nanës shqiptare, ju edini disa nanës të zonë e në prej, si kur pullet për këtune barbarve të Karpateve, i kemë emra me mbi emra, cilat jenë ato nanës që jenë vra. Shtatë zona, dherë në moshën 18 vjeqe, ju të regoa, veç familja e share i ka 13 fëmijë të vra, o popull i dashur, kunën botë nuk ka kështu, veç familja muqollë i pokleku, 25 fëmijë të vra, për një ditë, si pullet, edhe i kanë dje, familja Gërgjaliu e Vushtres, kësojnë faktet që e dërmojnë botën, 8 fëmijë kanë pas, e kanë zhduk familjen, komplet, me nanë me ba, të tetit i kanë vra. Familja Berisha e Suarekës, ju e diri 49 në vrë për një ditë, 19 fëmi, veç që të familje, me i marë, me bua këtë pahdim, që është duhet, gjukatë si tonë, avokatët, prokurorët, kriminologë, viktimologë, sociologë, defektologë, me i bua bashkë si ekip, edhe me udheshë Republikë e Kosovës atë ekip, jo i diritët, Sërbine kështë në poshtru në gjithë do hapë, dhe kur s'ki shkudzu më një e gjallë, po, ata jep miliona, miliarda në firma të rreshme, dokumenta në libra të rreshme, në asnicent, 800 milioni ka dhonë të doshën vlezë dhe motra, veç vjetë Serbia fashiste për me zhbë pavarësinë i Kosovës, për me qënjo, edhe ka rritë për fatë keshë, 17-18, më falisë, u mërgojë, ka rritë me qënjo, dhe me hanë, 17-18 njohje, me parat, me poshtërshit, me demagogjit, me paftyrshyn e vetë që ka dhe që ka pas gjithë. Mos harroni se ish kryetari i Jugoslavisë të atëhershme, Serbi Akademiku Dobrica Ćosić, publikisht e ka pas thonë, ne Serbët rënën gënjeshtrën e kemi artë, artë të sëmundshmës. Gjithmonë jemi shërby me rëna dhe gjithmonë kemi bindë botën dhe Evropën me rënë tonë që qito toka, qito e në tonët e jo të pushtuar nga ne. Përsëri 10 herë, 20 herë rënë, edhe Evropa dinoke vazhdan t'ju besoj gënjeshtrave, edhe rënve edhe trillimeve të Serbisë, dhe nuk ju beson miliona fakte dhe dëshmive, argumenteve që edhe zëjtë e malit i din që jenë vërteta, këto që i kemi ofru në akademiket e profesorët i din, po jo akademia e shkencëve dhe arteve të Kosovës, jo akademia e shkencëve dhe arteve të Shqipërisë Londineze, jo akademia e Shkupin, jo, ata krejnë gjumë, i marën ka 2-3.000, 3-4.000 eurë në mujnë, edhe lujnë të kërgjik edhe të cicmic në rëveti, në herën dhe djetë ja botoj njën i tjetërit një liber të poezive, të prozave, edhe dojnë në levdoj njën i tjetërit, një duhet të rëkosin njën i tjetërit, dhe krejt kjo është pa përgjithsi e shtetit Kosovës, e Shqipërisë Londineze, që nuk i merë mi ullë njerës kompetent, njerës që duan din dhe mundin me bo ma shumë për këtë komentaria dhe për këtë shqiptari. Po krejt në baza individuale, në baza vullnetare. Qështu, si gjithëta. Po në mderit, profesor Plana, për të sharime, a këtë lutëm, a këtë qore? Po ta, edhe nështë ta një konstatim, po edhe një farë tërheqet dhe mendjes. Mas lufte, Arbe Gjafere, pa të bënë e shkem kujtojtë shumë mirë, thëtë lufta, kryesore tash, mas shlirimit Kosovës, të shërbime sekrete, të bushtit, Musk, Athine dhe Beograd, ko me qenë me i barazu luftart me këta që s'kanë luftu në Kosovë. Dhe më thot, tragedia ju në është që nësë kemë luftu, ta unë a jenë të rajtë dhe sëtë dhe për ditë. Kretë pupli ju nuk ka luftu, na kemë njërë të përshau që të në Gjenevë, ja mëne, ka parti politike, ka persona shumë që njërëzve që si njërë i një vlerësojnë, që kanë festu kërë u ripushtu Maliseve. Dhe më thonë, shqiptarë që jënë gëzu kërë e kanë morë shkjetë Malisheve. Dhe më thonë, krejtë kjo tragedi është të orë pej asaj
se bosnjat kanë rezistu gjithë bashku me kryetar, me strukturë. Krat, një ashtu, na jem kont vetmit që e kena nis mrapsht edhe kur marë su këthy edhe lufta e ty në u kont që jenat barabart. Në momentit që janë shti barabart, a i luftari me ato që u ik, atër e del që i luftari o budolla. Se ka nejta, i di që ka rëziku kërën që u ko budolla. Nëse anë njaj, si me fuel, me kalzu pralla, si me shkun luft, atër e aj që u shkun luft, e në budolla. Na livduim njerës, thë më kojnë meqëm, njeri që u ik pe aty, të le që su nalë në Shqipni, as në Itali, po u shkun kanon, në Australi, ka bon letra, e kur të përmenen ata që, dhe me thonë, kjo nuk këtë ndu edhe rasishtë, në shumë pajtuna me profesorin e ndërum, që na të na ka servilizem, ka harres, ka, po unë e besoj, së di sa pajtuna, dhe ata që kjo nuk për në gjonë rasishtë, pësoj, pësynë e dëpsive të una jënë të ju ndihmu, shërbimet sekrete, vendëve armike, edhe lider ka caktume dhe lideret në thujtë, që janë të shitun, a i kur ma edhe arin e shtërëf shtë i Kosovë, në i s'ko me konë i kënohë që nëse umësu baba, gjësh, katra gjësh, me fullë sërbesht, na këto nuk jem të e thonë me plët gujen, nuk janë shqiptarë ton njëjtë, nuk janë si ata që i kanë shërby shkotë, si ata që ju kanë kundërvy. Edhe ta shuboni farë, ata e kanë arrita qëllimin e vetë, pi citoj edhe njëre që ka thonë Arber Gjaferi, edhe ta shuboni farë me shmoshi, që kërkush nuk e diqani, nuk e një dzuetin të një gjërë. Edhe është situata që akademia shkenë, të, me se akademia së ndërtese, e njëzit, do e loqa që jënë konë shërbem, suria së përti që ja bëjke me gjaromaj, suria për përti u konë një akademik në atë kërë kur ka propagandu mi shemba autonomin e Kosovë. Do me thonë në atë janë konë, krejtë që asë i qenë ashtë që i kam pënu, janë konë me Miloševiqin, nuk janë konë asë me Titën, asë me Rankovicin, për në bon me Miloševiqin. Edhe që ata njëzë, janë orë që aty në pushter. Kur u shliru, në thujza, Prishtina ose Kosovë, puna e pa që e kanë bon ushtarët e këfurit e shlirimtarve, e kanë okupu për zdyt radio televizionin e Prishtines, nuk kanë lonë kërëpën, krejtë ata njërë si ka diferencu Serbia, nuk kanë lonë në punu mon. Sa të janë në gjare që na nuk i thumë, dhe është shumë dëmë, edhe në momentin që si tu shti problemet që i ke pasë si popull, kush ka ikë, kush ka luftu, kush ka trahtu, kush që ka ka bon, atëhere pasujat na jenë, vishë të i bujt ato pasujat e 20 vjetë e për para dhe më thotë gabime. Tëni, të këtu ke shpërdërimet e këtyne e loqa, që kanë morë pjesë një ku janë konë herëje, masa ne janë bëhojnë, o shumë në regunë. Po këta krejtë që kanë politikë, si këta shpionat, si luftartë, se në Kosovë nuk ka pas tri parti politike para luftës. Ka pas njerës që janë konë adetarë, shpiona, edhe një pjesë e popullatës që s'ka nejtë me si ka këqyrë punë të vetë. Edhe mas luftës ta shpionat janë bo ma patriota dhe ma shumë të flasin për patriotizm, se na vetë që kena marë pjesës e që kemë pësu për jatë i sistemi. Edhe tash janë ato pasujat që duhet me i pagu, dikosh, na jemë të e pagu, edhe faktin, për shambullu në këmë posë rast, fatkecësht, me vetë edhe krytarin e shëqatës burgus në politikë, po konë këto në Gjenevë, zëtë i dajë të seni, këmë vetë, a keni përgjithsi moral, a keni moral, vlovë janë një. Pse rëndë, thue, ka vëra shkallë, filonin. Kusë përdu me fulë me emna, se së përdu me nga të smu familje, se kanë dhimë të alo, kur dijet, unë, për shemëll, i këmë thonë, për shemëll, për dy, që jenë herëj, sët, e di që jenë konë aty, jenë konë student, që një pas vëra me përgjithsi penale dhe qytetare, për flesë një pas vëra shkallë, të unë letë lypin hakun, shqiptarë që jenë konë me shkije i kanë vëra. Edhe dhe risa në momentin, na nuk thuem që shqiptari që u konë me shko, ka vëra shqiptarë, a i shqiptari tash është në OKI, është në polici, është në prokurori, është në gjykatë, në rëmëmen, në sërbimi pa që që atë shkonë që e kanë denu, dje për mdu këta, së da kur ke lojmi, 12 vjetë bërgë denuët, për një gjykatë si të Kosovës, njeri i akuzun për masakra, i ka vëra qindra shqiptarë që në Serbi, në Beograd, me pakonë, zbesaj që të gjithë,
gjykat ose gjykat që e kishte dënuar DMG. Faleminderit për këtë komentonin. Unë për shof tash vetëm e di që keni jashtëzakonisht pyetje komente, e kem kalu një orë gjysë, atë unë ju falenderoj shumë që pa durim me konë këtu. Tash po e pyes profesor Nestrejtin edhe general Saqirin, apo e përfundojmë, apo e lëm edhe në një minut, si doni ju, për shof që një pjesë ande këtu janë, unë besoj që kjo nuk do tjetë të pora, ishte diçka do të thotë faktet, ishin puna shkencës, dhe do takohemi edhe herë tjera, po për morëm vetëm pytjet ju lutëm, sa ma shkurt pytjet edhe sa ma shkurt përgjegjet, Julius. Dhe ty me mjekër, më falë që po të me mjekër se nuk po shofemër, lutëm se më të kequ vetëm kyqat mikrofonin edhe drejtoj u pytjes. Jo, e ki mikrofonin mshel, qele mikrofonin lutëm. Po është dikon e ki du të me prek, se më të jetu munu. E me pas dhe biu, dhe bindë dërko dheri sa të gjona i telefonin, nuk pëtë ndëgjojmë. Ti duash telefonin tënë, që e ki aty me dikon me aqit zonin, dhe bitë lutëm, po dhe bitë zëqiri, pytja jo të lutëm. Po, unë deshta është me ndo pak një brengë me gjithë të prezent, unë përshaf një kapacitet kështu edhe nuk është vetëm këtu, po edhe në disa vendet tjera, edhe përpys vetën qysh është e mundur, gjithë këj kapacitet i Kosovës, i lartë, a zhvillimi shumë apur se so kapaciteti. Dhe dhe kjo është e brenga që po du me ndo. E ta shtruhet pyta, nëse këj kapacitet ekziston, si është duke u shfrydzu, apo edhe a është duke u shfrydzu në një farë forme apo heqë. Ta është nga përshumë nga një naon kemi njerës, cilë fjallë të tyne nuk përputhen me vetë pra të heqë, e nga ona tjetër kemi njerës që kanë vetë pra shumë, edhe fjallë të tyne jënë ma poshtë. Ne përdojmë që këto gjonat barazohën në njërë që me eqë për para. Dhe tatë, një munges shumë e madhe në poplin të në është dhe disimi për rëndësin e arsimit, dhe tatë që krejt këto munges arsimimit qënë krejt këto devijimet që u përmenën edhe gjitha këto defektet. Dhe tatë, ma shumë së sot nuk është ledzu kur, po ma palidhje së sot që ledzujnë nuk kanë ledzu kur, se dhe më tonë vetëm në ato lojme blitz, lojme shkurta, lojme cilat nuk jëndë asë bazume në shkenc, asë të vërtetu me kështu, dhe të të njerës e hargjojnë krejtë kohën duke i ledzu ato edhe asë një nuk ledzan një gjahë, një liber, diska që të mbetet edhe ka dobi prej asoj, vetëm këta dhe ishtë të mendojnë. Shumë faleminderit dhe bëjnë dëruar, plotësisht ki drejt nga ona jam që apeshof, a i disproporcioni që the ajo që nuk ka kongruent me, dhe më thonë, me atë që folet dhe zbenet dhe anasjeltas, faleminderit shumë. Tani ju lutëm juve po, se më të jenë, ju lutëm prezentonë... Përpërinë se këllë në njerë, zia për ndë gjotë ashtë. Po, super, emri juaj... Së më ka dalë emri që di, unë jem Suleiman Sadiku nga Lucerni. Egzaf, Suleiman, lutëm. Falinderit, pyte e më është kështu se gjenocidin troje shqiptare është bo kuptohet para 140 vjetëve edhe deri tash. Edhe për mu, gjdo gjenocid i pa denuncu më është i harruar. Edhe une isholla kësa i rade prej planës të këtër tjere nuk delë se për ndryshe nëse nuk denuncohet Serbia për edhe kjo gjenocidit tashit do të more një vlerë kështu që a i kanë dorë, po nuk është i denuncu për endimi mire dhe të mëse që thëjnë ka ke banë sa i këndër Serbis, këtë bo pa di edhe aty kam beti harru. E nëse refugjat do është të thëmë këto, une kam ikë para 30 vjetë, për nësë pak ku e kena denuncu pra në komiseratit për refugjat, Serbi në atë kohë, kejta qia që nuk kam buneve se s'ka nevoj me të regu qka, bile është buni denuncim pra në komiseratit për refugjat në atë kohë prej neve para 30 vjetëve edhe tjerëve tjetëve. E pyte o që ishola gëzomi një pun të madhe për këta profesorët dhe gjitha ta që angazhohen, nësë vetëm se më bo njërë zyrtare atë padia për gjenocid. Për ndryshe, na mirë me kështu halo me kësi gjona, në ledhe ka shenime mjaftë, Serbia e mbronë pa vërtetën, nësë di me mbrojtë vërtetën. Ka që falimderit. Falimderit shumë. Arber Plana, të lutëm? Ju përshëndes, pari, gjithve. Gjenda në Suedi që 3 dekada nështë pak më tepa. Punoj për këthys, këtu kom punu të në kohën, punoj edhe tani. Kam lezu shumë për
zotrim profesorin Nusret Bona, kem të njëjtin mbiemrin kushëri, por personalisht nuk një fëmi si duket. Kam lexue për gjitha këto që i ke përshkruhe, sa ju përket masakrave, gjenocideve, edhe që jetu punue, ke pa një punë shumë të madhe, jo vetëm sot, po edhe dje dhe shumë gjatë gjithë kësaj kohë. Nuk do të lejoja vetën tani, mos me marrë kohë mu futë edhe në politikë shumë, por kam parë që ke kërku, kene kërkoni edhe ndim për atë arsysë që shteti apo pushtetet asë një pushtet nuk kanë ndimu asë një herë. Kam dëgju shumë herë, jo një herë, që institucione shtetërore nuk kanë asë regjistër të kompletuar. Sa i përket gjenocideve, sa i përket vrasjeve, sa janë me emra, me mbiemra, me lista, se e kur institucione shtetërore nuk i ka ato dhënuna. Atëherë, prej vetë vetju të reguat se nuk mund bëjnë edhe një denoncim diku, pa ndihmën e shoqërisë civile, pa ndihmën e juve. Pyetja është, e imja, a thua, sa kem mundësi edhe çka ka mundësi diaspora me kontribu edhe ma shumë që me arrit ju ma tepër, apo se ne gjithë zbashku. Unë si përkthyes në Suedi kam regjistrat shumë që fatkeqësisht nuk mu i me qitë në opinion pa një leje të veçantë që kam marrë prej klientëve, klientelës që kanë marrë, refugjatë që kanë marrë këtu, që nga lufta edhe para luftës, që raste që ndoshta si ka dëgju askush ose si ka po askush deri më sot. Ato gjona mu i me shtjelue edhe me zotri Avniu, në dërvishit që kam kontaktu shumë mirë, që është i angazhum në shumë gjona, për atë arsye se raste individuale janë shumë të ndjeshme me që jashtë. Faleminderit Tarber, në kohës në duhet në shumë të pytja. Faleminderit shumë, pytja ishte adresuar profesor Planën, qëfar mund dhemi po e parafazaj, qëfar mund dhemi ne diaspora të vem, këtë rritet të më thonë kjo impact, të vepra që ju i keni bërë gjitha këto faktografi, profesor Tutem, profesor Plana, një përzise. Në fakt, kjo është dhimbje jone përbashkë, dhimbje kolektive. Ato që i tha dhe vebiu, kështë nga Bardhoshi, që shqiptartë në përgjithësi e këtë Kosovës në veçanti, në këto 20 vitet e fundit, të vitet e Kosovë, kanë arrit të nxjerrin jem dhe vajza të shkollume më të madhe, po të arsimume jo, fatkesisht, shkollimi dhe arsimimi kanë po gjithëdallim madhe. Njerës shkollume me diploma që po thonë anglesë fast food, kemë bo edhe për eksport. Në vërtet, ma halë e kolegjë, më shumë besh i bom me 10-10 kolegje private, edhe në zërëm njërës shkolluar, për jo të arsimua. Dhe defekti është pasaj këtu, se që ta njërës që kanë diplomu në për kolegje private, kryesisht, në thoi zë po thëmë, e kanë atë shkatsine vetë specifike që të depërtojnë pastajnë për institucione prej lokale dhe qeveritare republikane dhe qëta analfabetet të diplomuar, të odhesin Kosovën, shumica për i tyra, sepse edhe liderët të partive politike nuk i dojnë mi pas njështë të meshën nga të veti, si që i dojnë Amerikanët, Gjermanët e Japonesë, kryetarët e kryeministrat, gjithmonë ata i kanë këshiltarët më të meshëm se vetë, ndërka që kundër të atë shqiptarë. Shqiptarët, këshiltarët, meshëm nuk dojnë, po njerës servile, njerës militantët partive politike, dhe prandaj, ka ardhë që shka ardhë punë dhe kemi mbetë të sjellë në radhëvicion. Tash po duhet me kërku ndihmë alternativ prapë prej mërgatës shqiptare, prapë barën me gjumë mërgatës shqiptare, të shkretit që Gorbeçar, që të mon njenë ma djekun edhe ma patriot asena këtu në vend, sepse ju mungën atë dhe jo. Trupin atje, zemrën e shpirtin e kanë këtu, mirë po, kanë dhonë,
japit dhe kanë me dhonë prapë për Kosovën dhe për trojët etnike shqiptare, dhejt bashkot për kom mirë fili dhe dhejt bojëm i shtetë modern evropian, unë e di se mërgata shqiptare ka me dhonë djersën, paron, mundin, gjakun, tonë, qyshe kanë dhonë gjithë vonë. Dhe për fatë keshë, nëse edhe më tutje mbetën në gjumë institucionit tona, qoftë edhe në qeverinë e ardhshme që do të vijë, qoftë në tjetrën që do të vijë, në zotë e dim pasa kohë, sepse po e shenë eksperimente është ka bëhet me këtë popull, gjdo 6 muaj, gjdo 1 vjetë undru qeverit, pa me paskon Gjermonia, Japoni, se nuk mund të shindrohet shpenzime dhe kashtë ma miliona dhe miliardeve gjdo 6 muaj qeverit e pushtet. Në më hanë, etja me gjdo kusht e liderve tonë për pushtet dhe jo për shtet, ty ndërran e tjerë zonë qeverit gjdo 6 muaj, edhe prap mbetemi këtu. Dhe nuk mundemi, pasaj si institucionet dhe si shtet, me shku me të utje, por për duhet që shtu tash me kërku rrugë alternativa, si profesor Fadili, që në ka të buneve tash për mes kësaj ligjërate, edhe për mes akademis, që ti shumë të avansuar, që që është krenari për ne që është shqiptarë, dhe që kërkan tash rrugë alternativa, që është me indimu profesor Planës, që është me indimu profesor doktor Kemal Shashiri, generalit, e generalave tjere, profesorave tjere, që në gatë shumë me dhonë dijen e vetë në maksimum, por që shteti i ka marginalizu, i ka anashkallua, nuk i veqë i në gjallë. Por na në shtekë si dërzohemi, s'kemi mundon, kemi me gjithë rrugë alternative. Kemi zëtë që qërë dhe shëfni, që është vetë ju i propozoni rrugë alternative. Gjej më rrugë, gjithmonë të nërë në zi, gjendet një dritë e bardë, gjithmonë ka pasë këj popull, kuadrë që i kanë zirë, për 7 pashë nërë dhe i kanë zirë dhe i ka dalë zëtë atë dhe. Kështë që edhe rrugë alternative unë i pranëri. Funi dalëm e bojmë një këshilë të përbashkët komtar, gjithën dhe Evropës dhe botës, e bojmë një propozim, e caktojmë një fond veçant financeve për të përgatit aktakuzin me dërzu në mënyrë institucionale shtetit pushtu e sërbë në tribunalin e Hagës, edhe këta tonë letë vazhdojnë me fjetë deri në atë moment kur të zgjohet vetëdija komtare dhe qytetaria e Republikës Kosovës, edhe të ju thonë stop se bëllë me juve. Me një është përgjumër, nuk pëdojme me pas punë, por me njërë si punojnë ka 24 orë. Dhe unë e jo rrë dhe herë, ju thëmë edhe studentëve të mi. Dhe gjënë profën, shihë në Amerikën, dhe të shambull mërë në Amerikën, dhe një shtetet tjera të Evropës, si kanë përparu e dhe vanësu, sa të dush para neve, po që Amerikën për marëm, sepse kemi shtetin ma mikë në botë. Shtetet bashkuarët Amerikës, kur kuj, 1.4 vjetë, 1.8 vjetë vojtë si japit, me kushtetut e kanë. Pse e kanë vërtetu shkënstarisht që gjdo njeri që futet në poshtetë dhe udhesh një shtetë, një komunë, atjere, tjere, si të del 1.8 vjetë ajnë poshtetë, si të vazhdojnë 4 vjetë, 8 vjetë, Amerika me kushtetu të cilenë, që e din që në njërë shkënësore ka vërtetu që njeri kur e udhesh një diska korruptuat, edhe më si vynë ati kombjes ati shteti, po thjesht aj është demodeni, del jashtë mode. Kështu që të na, dhe e sot thjeshtë dë vazhdojnë kjo mentaliteti i mëndësisë vjetër që ka 20 vjetë, 30 vjetë, duhet me qenë në Sërtlona, Fadil, Qitoku e Kemal Shashiri në pushteta në institucionet tjere, kjo është vetëvrasi për neve. Kështu që unë mendoj dhe shpresoj që me gjitha të këto forma alternative të ligjëratave, edhe të kurseve të ndryshme, të takimive, të kombinimive, të promovimive, të librave, të filmove, e shifni filmin për shembull artistik Zgjoj, 3 çmimet më të njohura botërore fitoj. Do më thonë gjithmonë kemi, djemë dhe vajza, zot që botën e fascinojnë, e mrekullojnë me aftësitë dhe sukseset që dalin për tyre. Por thjesht neve na vynë këtë sistem të vjetër me, që thonë, me demodu, me shmëntu dhe me fillu me një sistem të ri të jetës, të angazhimit edhe të kombinimit forcëve tonë patriotike dhe intelektuale e profesionale dhe më shkumë të uti për para. Falim dhe... Vetëm një minut. Po, Armër, po, kush, urna. Vetëm një minut. Një kërkesë e kam, unë dëshirën e kam pasë që të politizohem, që të bashkohëm në një iniciativë politike, po jo mrena vendlindje, por forcë e diasporës që është një cu këtu, jemë zbashku me Zotri Avnijun, edhe disa tjerë. Nëse do mundeshem të koordinohemi për këtë qashtje, që e quaj apolitike, por nacionale, komtare,
unë heqi dorë nga çdo politikë tjetër edhe aktivizohem këtu, se kjo është shumë me rëndësi, e që të vazhdojmë punën kështu, se jom prekshëm, ndihem shumë i prekshëm sonte dhe ju falenderoj nga shpirti. Vetëm përfundoj Arber, po e përfundoj se... Do e përfundoj shumë shkurt e kam. Për atë arsye se u preka shumë, kjo është emocionale, se ligjërove për emocionet pak më herë. Emocionale, po është e shumë pozitive. Do të dëshiroj që të vazhdohet kjo. E dyta, se u preka shumë edhe gjatë këtyre dy ditëve, por dje mas pare një person që kërkon nga një parti politika atje të bëhet deputet, doli para kamerës edhe tha se ecë këtë bashkimin kombëtar, bashkimi kombëtar tha është projekt rus, edhe askush nuk reagoj. Kryeministri në detyrë, legjitim apo ilegjitim, çka është ai deri tash, doli dhe mbrojti atë Selmanin, zëvendësin e tij na mbron para kamerës se është e egzageru me tha qashtja e të humburve që nuk pëmujnë mugjete. Faleminderit, Arberun, besoj që këto... Faleminderit, Bishofim, profesor Plana, shumë mirë disa eri përseriti ato cungimet që i kemë, ato të meturat, dhe ne dopunojmë, ma shumë dopunojmë se sa do flasim të gjithë, daj... Këtu po përfundohem, ju falenderoj gjithëve për pjesëmarrje. Unë do e shfaq edhe një herë atë filmin, sepse më duket herën e parë ko ashku nuk është incizuar, do mundohem që ta dhejme dhe talon si përfundim atë, dhe me në fund natyrisht do e fjallën profesor Planës dhe General Shaqiri që ta përfundohen këtë, po unë po mundohem ndërko që edhe njerë ta shiqojmë filmin dhe të incizohet në këtë digjerat, shpresoj që teknikat na punaj tani. Duhet vetëm nga ju një feedback, a jeni duke ndëgjuar? Po. Apo ndëgjohet? Po. Okay. Po, unë po.
ma vizjet këtyre martërve të kombit tonë, fëmi, njerë civil, loka, njerës pafajshëm. Tani duhet të adhonë fjallën General Shaqirit të bëjnë një përfundim dhe me pas Profesor Planës. Nga una ime ju falenderoj shumë General Shaqiri, Profesor Plana, që bëm s'pashku këtë ligjerat dhe gjithë juve ju falenderoj shumë për pjesëmarrje partit shumë të madhe dhe ne zatëm përmbi një orë gjysë ma shumë, General Tutëm. Faleminderit, Prof. Fadil, faleminderit gjithëve që ishin prezent, na kanë dëgjuar në format ndryshme në këtë komunikim tonin dhe mendoj që këtë komunikim është jashtëzakonshëm, i cili jam i bindur që do të jep rezultate, ne duhet të vazhdojmë këtë. Unë mendoj edhe një që u thanë shumë pyetje u bërën këtu, por nuk poshtë koha më në çdo institucion, në gjitha trojet etnike. Por dhe në mërgatën tonë gjithë botën që është e shtrirë. Pa tjetër, në dhëheqjen e institucioni, organizata, organizma, ku do të qofshin botë në Kosovë gjithiv, t'jen njerës me dignitet, t'jen njerës adhëtar, t'jen njerës për kushtum, t'jen njerës personat që nuk e harrojnë të kaluarën, sepse përsëritet, edhe të një njerëz që kanë aftësi dhe janë kompetent me udhëheqje, me çfarë do institucioni. Unë dëshiroj që mërgata jonë të vazhdojnë këtë formë, edhe në forma tjera, si që tha edhe i zotëria Plana Arberi për Isvedije, që një organizim i mërgatës tonë i cili po tentone, po pretendone, por kursesis po ka sukses. Sepse na e kemi kokën tonë akoma me paragjykime. E paragjykimet na qojnë drejt urrëties edhe shumë elementeve tjera dhe nuk mund. Pse nuk jo mund po ashtaj, që kjo ajo pse. Andaj unë e dëshiroj mërgatës tonë, unë jam i gatshëm personalisht kontribuoj në çdo lloj organizimi, por vetëm me njerëz që i klasifikova. Asnjëherë do të jem pjesë e njerëzve që dojnë të jenë në kryqë janë intrigant, mashtrues, rënca, faqezi, dilingji, dalavergji, edhe që i kanë gjithat këshijat, neve në shiten si njerës të mirë. Ajo ku ka kalu, asoj pune i ka dek nona për gjithmonë, ne duhet të orientohemi mbi baza shkencore edhe mbi përvoja tona. Mos të qesëm në harres ato viktima, ato që ka u paracitën sante, a kjo është shumë emocionale, unë njëm bir i babes pushkatum, dhe unë së mujtë të harroj babën tim. Së të këmë shpirtin edhe me mija vjetë me jetu, unë e mirë me shkjau në zbana. Ato lete harroj. Unë nuk muj me harru se më ka vro babën 80 vjetë, pa vetëm që e ka bojt plisin e barë. Asgjë tjetër. Me 29 mars, mas masakrët të Zvicës. E kanë kap, e kanë zoj, e kanë vro shkaku jem. Shkaku jem që e kanë dit. Kanë folë shqip, e kanë zbulu edhe kanë pushkatu. Andaj, unë së muj mu pajtu. Unë e di që Gjermonia e Franca kanë luftu mos vetë, edhe se kalojnë mas miri. Por shqiptarët dhe serbet, që është kanë dalimet mëlaja? Kur historikisht s'kanë me u bo bashkë? As kur s'kanë me kalu mirë? Nështë të ndoj epok tjetër, ku me ditë, por edhe në ato epoka s'kanë me kalu mirë. Nuk banë me i harru këto që i ka prezentu sante Profesor Plana. Ju falenderit shumë. Unë isha shumë i knoqëm, shumë pata ndërë për respekt që i shumë bashkë. Gjithë mund që është në kështu bashkë. Faleminderit, Profesor. Shumë faleminderit, General. Lutëm, Profesor Plana, ta mërë fjallën për fundimtare për sante, ta këmbyllësh i gjeratën tonë. Sinqeresht, pas fjallëve të General Kemal Shaqirit, gjdo fjallë e imja më duke që do të ishte e tepër. Por, është obligim moral i imi që Profesor Fadili t'i falenderojmë për zëmërsisht t'i vlajt tonë që ne e bërit mundur këtë takim të mrekullueshëm që në një farforme ishte një lajt bashkimi kombëtar në miniaturë, sëpse kudo që ka pas shqiptarë dhe shqiptare që ju ka interesu kjo temë e në veçanti vujtjet e popullit tonë, shumë vujtur dhe lirëndashës për ka cilë gjenocidi sërbë mbine që ishin bashkëson të meneve. Nuk është gjithmonë më rëndësia, thashë edhe më herët numri, por kualiteti i njerëzve, edhe
kontributi i tyre, pyetjet, komentet, përgjigjet, vlerësimet, falënderimet, ishin ato që mua më bëjnë të ndjehem krenar që jam shqiptar dhe që ju kemi kaq të mirë. Lavdi e përjetshme të gjithë dëshmorëve dhe martirëve të kombit ton, kur do dhe ku do që kanë rënë, për çlirimin e Kosovës dhe bashkimin e trojës shqiptare. Ju faleminderit, ju pafshim herave tjera. Lavdi. Faleminderit shumë, profesor Gjithë. Ju pafshim. Faleminderit. Ju pafshim gjithë, faleminderit. Faleminderit. Natën e mirë gjithëve. Natën e mirë.